dhe zotrinj, mirë mbrëma, mirë se erdhet në një puntat e pazakont për shkak të temës që kemi zgjedhur të diskutojmë sot. Se jo, edhe të guximshme do ta konsideroja. Industria e televizionit është një nga industritë më konkurruese, ndoshta edhe më agresive, me ego shpeshherë edhe të sëmura, por që shërbejnë gjithmonë për sa i takon profesionit dhe faktit që secili është nga protagonistët televiziv i dëshiruar për të qenë konkurrent në treg dhe kompetent, por sigurisht të gjithë synojnë gjithashtu të jenë edhe të besueshëm. Sa të tillë kanë në Shqipëri, sa i beson publiku, qytetarët shqiptar, sa besojnë tek televizionet, por edhe tek figurat televizive. Një sondazh i tillë nuk është kryer ndonjëherë më parë, do të transmetohet sonte në radio televizionin Ora News në këto 2 orë në vijim që do të jemi së bashku në transmetim të drejtë për drejtë. Dhe sigurisht ka një garanci, ka një profesionalizëm të lartë për shkak se bëhet nga një emër që është emër lider, një kompani e njohur në Itali dhe në Shqipëri. E kam fjalën për IPR Marketing, apo italianin Antonio Noto, i cili ka bërë masën më të madhe të shqiptarëve t'i dorëzohen shifrave të tij dhe ta besojnë në këto 10 vitet e fundit në sondazhet për zgjedhjet politike dhe lokale që janë mbajtur në Shqipëri. Si kundër ka bërë për vete edhe shumë politikanë që të flasin me vete nga rezultatet që ai ka nxjerr, kur në fund realiteti ka dhënë të drejtë IPR Marketing. Këtë herë do të sondojmë mediat, televizionet në Shqipëri. Cilat televizione shohin shqiptarët? Është padyshim për shkak të egos që përmenda më lart, për shkak të konkurrueshmërisë, një guxim i madh edhe nga presidenti i radio televizionit Ora News, Ilva Tare, i cili pas betejave jo pak serioze me politikanët dhe ndeshjet me ta gjatë sondazheve politike, këtë radhë do të përballet me një sondazh profesional të paanshëm, të garantuar nga emri i IPR Marketing. Dhe kur themi IPR Marketing, nuk mund të mungojë emri i Antonio Notos, i cili duhet ishte në studio sonte, por fatkeqësisht përmbytjet e kanë mbajtur në Itali. Antonio Noto, mirëmbrëma. Çfarë të mbajti larg nesh sot? Mund të na shpjegosh pak situatën e përmbytjeve në Itali? Sì, buonasera a tutti. Mirëmbrëma të gjithëve, mirëmbrëma të ftuarve në studio, mirëmbrëma edhe juve Ilva, mirëmbrëma gjithë publikut shqiptar që po na ndjek. Për fat të keq, unë do duhet isha me ju në studio sonte në Tiranë, por sot në mëngjes, pra fluturimi u anullua sepse në Itali ka pasur reshje shumë të forta këto ditë dhe avioni nuk u nis. Pra për fat të keq, na u desh të krijonim këtë lidhje në mënyrë pra të papritur, shpresoj që gjithçka të shkojë mirë dhe atë që unë do duhet ta thosha sonte në studio, mund ta them prej këtej, pra nga Italia, me të njëjtën rëndësi, pra sikur të isha me ju në Tiranë, pra i pranishëm. Faleminderit, pasi me siguri nuk do të mungojnë edhe pyetjet ngacmuese, pikante, nga analistët tanë, më të cilët më lejo t'i prezantoj pa humbur kohë, jeni përballur me ta edhe me analizat dhe argumentat e tyre dhe gjatë sondazheve për zgjedhjet e 25 qershorit. Afrim Krasniqi, mirëmbrëma, faleminderit që je këtu, drejtori i Institutit Studimeve Politike, është Artur Zhej, drejtori 360 gradë pikal, së shpejti e emisionit 360 gradë në Ora News. Kispet Zotit. Kismet Zotit. Në fakt duhet kismeti se ja që ndodhi Antonio sot, nuk na erdhi dot në studio. Jo kismeti, hudhra, kapje, gjëra. Ke filluar ti mbar se erdhi 28 shtatori. Kam bajt gjithjet, nuk jam heq asnjëherë. Kam kohë që më duhen. Mirë se vjen dhe në Ora News, sërish. Blendi Çeka, pedagog i shkencave politike në Universitetin e Tiranës. Faleminderit Blend që rikthehesh në Tonight dhe Dritan Ila, drejtuesi Arena në Ora News. Antonio, fillimisht përpara se të jap fjalën edhe analizëve të ftuar, me cilët në fakt para pak minutash e kanë marrë sondazhin në dorë, mund të na japësh të dhënat se kur është zhvilluar ky sondazh, pra hapësirën kohore kur është mbajtur dhe sa veta janë pyetur, cila është metodologjia e këtij sondazhi. Dhe nëse mund të ma fillosh, në fakt patët me frikë, me merak një sondazh për median, për televizionet në Shqipëri? Sì. Media? Ma
come lei sa... Sikur se ju e dini, edhe sikur se e dini edhe të ftuarit tuaj, nuk kemi frikë apo merak për të bërë sondazhe politike, kështu që merreni me mend se sa mund të kemi merak për të bërë pra me sondazhe për televizionet. E pastaj duhet themi, ato që thash edhe kur analizonim sondazhet politike, që populli shqiptar është një popull pra i ngritur, nga pikpamja kulturale i përparuar, i avancuar dhe përgjigjet në mënyrë shumë pozitive. U përgjigjet pyetjeve tona. Qoftë i është përgjigjur në mënyrë pozitive edhe atëherë kur ne bënim pyetje mbi qëllimet e votës, pra gjatë zgjedhjeve, por edhe gjatë muajve të shkuar kur ne analizuam vizionin e shikueshmërinë e televizioneve, programet dhe bën në mënyrë të tillë që popullsia shqiptare të shprehte gjykimet e veta, qoftë mbi televizionet më të rëndësishme, pra që janë të pranishme në Shqipëri, por qoftë edhe mbi programet më të rëndësishme televizive të këtyre televizioneve, por edhe mbi opinionistët më të rëndësishëm, gazetarëve dhe drejtuesve të programeve televizive, pra që punojnë në këto televizione. Në Shqipëri është hera e parë që u krye një check-up mbi konsumimin televiziv, pra të televizioneve. Konsumim është një element shumë i rëndësishëm ky, sepse në këtë mënyrë ne mund të kemi në një farë mënyrë një ide të rëndësisë, peshës, jo vetëm të televizioneve të ndryshme, po edhe të programeve edhe të drejtuesve pra të televizioneve. Sa veta janë pyetur, në çfarë faze kohore dhe është sondazhi shtrirë në gjithë Shqipërinë apo i lokalizuar? Ky është një sondazh shumë kompleks, pra që një sondazh kompleks që zgjati 4 muaj. Sigurisht, kampioni përfaqësues është një kampion përfaqësues i të gjithë popullsisë shqiptare, pra që me vendbanim qoftë në qendrat e mëdha urbane, po edhe në fshatra, pra ashtu sikurse pak a shumë siç që edhe kampioni gjatë zgjedhjeve pra politike për qëllimet e votës, sondazhin e kryem gjatë muajve të shkuar. Pra, e njëjta përfaqësi, po themi, kampion përfaqësues, është e njëjtë edhe me këtë kampion. Pra, sigurisht, popullsia është ndarë sipas gjinisë, moshës dhe vendbanimit, zonave të banimit, në mënyrë të tillë që të përfaqësonte gjithë popullsinë me vendbanim në Shqipëri, apo për ta thënë më thjesht, pra përdorëm të njëjtën metodologji që ne kemi përdorur edhe për analizën e qëllimeve të votës. Meqense pam që ajo metodologji që e përsosur, është e përsosur edhe në këtë sondazh që përdor pra të njëjtën metodologji, identike. Okej, fillojmë me njëherë me tabelat, pasi nuk e di nëse analistët kanë pyetje në këtë fazë apo okej, po, Blen. Okej, përshëndetje zoti Noto. Thjesht do të pyesja nga eksperjenca juaj në Itali. A bëhen publike sondazhet mediatike për domethënë të hapura për publikun e gjerë? Për te interesave të ngushta që mund të ketë kanale ndryshme televizive ose agjencinë ndryshme. A bëhen publike për publikun? Po Blen, komunikojmë me monitorin. Okej, ju po thonë më parë një check-up edhe po flisit në emër të publikut si shoqëri. Anche in Italia vengono resi Po, pubblici. edhe në Itali bëhen publike. Prego. Sì, anche in Italia Pra, edhe në Itali shpesh bëhen publike këto sondazhe, madje edhe më tepër në Itali, po edhe në vende të tjera perëndimore, këto monitorime madje janë edhe të përditshme. Ndaj çdo ditë matet jo vetëm sasia e personave që kanë shikuar një program televiziv, por edhe gjykimet mbi atë program televiziv. Pra është një monitorim i cili bëhet ditë mbas dite, për ditë. Pra nuk bëhet vetëm në Itali zakonisht, po edhe në Francë, Angli, në të gjitha vendet europiane, përveç Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ky lloj sondazhi parashikon madje dhe sondazhe të përditshme. Ndaj çdo ditë ka një lloj hartëzim i shikueshmërisë i dëgjueshmërisë së programeve të ditës së mëparshme edhe gjykimit për programet e caktuara. Ndër të tjera ne kemi edhe një metodologji inovative që na bën të mundur të analizojmë dëgjimin minutë për minutë. E minuto per minuto possiamo anche dhe minutë pas minute ne mund t'i bëjmë, t'u japim mundësinë teleshikuesve të japin gjykimet e tyre për programin që po ndjekin në atë moment, për të kuptuar nëse u pëlqen, nuk u pëlqen, ose ndroi kanal, cilat janë arsyet për cilat kam ndruar kanalin, e kështu me radhë. E kuptuam. Nuk e di nëse Blen kemi të njëjtën pyetje. Jo, e kuptoj që
matjet, agjencitë ndryshme bëjnë matjet përditshme, ndoshta edhe të përorshme, në bazë porosive, për interesat ndryshme të aktorëve ndryshme mediatik ose agjencive publicitare. Çështja është, a bëhen publike, a janë të hapura këto për publikun? Publiku i gjerë, a informohet për sa i përket shikueshmërisë televizioneve, emisionet, programacionet caktuara? A është e hapur për publikun? Se unë e kuptoj që nga pikpamja e porosisë klientëve ndryshme, të ndryshëm kjo ndodh për ditë. Janë publike dënat me seriu, bëjmë publike i kanë çdo televizion. Sì, aperto pubblico ogni mattina. Po, janë të hapura për publikun çdo mëngjes. Ogni giorno. Çdo ditë. Ogni giorno in Italia Çdo ditë në Itali ka agjenci, pra shtypi, të cilat paraqesin të dhënat e ndjekjes së dëgjueshmërisë, shikueshmërisë së radio e televizioneve. Pra bëhen publike. Edhe sepse mbi këto vlera, këto rezultate mbështetet më pas diciamo il quantum economico della pubblicità. Edhe do themi pesha ekonomike apo çmimi i publicitetin të televizion. Varet edhe në lidhje me dëgjueshmërinë, shikueshmërinë dhe gjykimet e shikuesve, teleshikuesve apo dëgjuesve të mediave. Një sqarim të fundit nga ana ime dhe më pas fillojmë njëherë me tabelat se kurioziteti është shumë i madh, po na presin edhe me siguri edhe konkurrentët, edhe portalet duan lajmet sot se kush është televizioni që ndiqet më shumë dhe kë besojnë më shumë të shqiptarët. Ku është dallimi midis matjes minut për minut të televizionit, pra me audimat, auditel, varet nga metoda që përdoret, dhe sondazhit? A ka dallim në rezultatin final që del? Pra sondazhi është më tepër perceptim se një matje reale e kohës, ku është dallimi sipas jush? No, nel sondaggio la misurazione Jo, në sondazh matja është reale, por në sondazh ne mund të kërkojmë edhe gjykime komplekse të përgjithshme. Ndërsa në matjen minut për minut ne mund të analizojmë se çfarë ndodh. Për shembull, po jap një shembull. Është e mundur që mbase midis orës 12 të drekës dhe 1-shit, televizioni më i parë është për shembull TV Klani, po bëj një shembull, ndërsa nga ora 1 deri në 2, televizioni më i shikuar është Ora News. Pra, pastaj, nga ora 3 deri në 4, televizioni më i shikuar është Top Channel e kështu me radhë. Pra, kjo është e mundur të analizohet vetëm nëpërmjet matjes minut për minut. Kjo matje që ne kemi bërë na jep rezultate më të përgjithshme, më të plota. Pra, gjatë 4 muajve mund t'ju them se cili ka qenë televizioni më i shikuar, i dyti më i shikuar, i treti televizion më i shikuar, por ne nuk dimë nëse gjatë ditës cilat kanë qenë proporcionet apo përmasat e shikimit të televizioneve të veçanta, të ndryshme. E kuptova. Janë 26 tabela, por nuk mund ta lëzhejmë pa pyetje. Zhe. Citojmë pak. Ne për të kemi ardhur, unë mos ta quaj si dhuratë, është një drejt, desa naftova. Pyetja ime është kjo, pse janë zgjedhur, më mbrëma zotin Noto, jam fal, buonasera, këtë skuq. Pse janë zgjedhur metoda e tabelave dhe nuk është zgjedhur metoda grafike? Pra, vendosen grafiket dhe, për shembull, në harkun e 2 muajve, ti mund të ndjekësh vijën e kuqe të Ora Newsit, mund ndjekësh vijën blu të Klanit, vijën e kuqe në portokallit Top Channel dhe ti bën krahasimin sipas një skeme më të thjeshtë, ndërkohë që tabelat janë tepër profesionale, po janë ngushtësisht të kuptueshme nga një publik shumë i specializuar. No, io non so cosa proiettate, però... Unë nuk di se çfarë po nxirrni në tabel, por duhet të kemi grafik në fakt. Do shikoni mbas pak slajdet dhe do shikoni grafike, jo tabela. Aha, okay. Okej, fillojmë atëherë. Fillojmë pa u përkohë me tabelën e parë. Antonino Tomolioni ta bëj unë për lehtësi komunikimi, meqense se jemi me satelit dhe koha satelitore na vonon pak, kështu që dhe regjia më ndihmon me 2 tabelat e para. 2000 të pyeturit në telefon, fillimisht janë pyetur, a shihni në mënyrë të vazhdueshme televizion? Nxjerrim dhe tabelën e ekran, tabelën e parë. Po, çdo ditë ose thuajse çdo ditë. 88% e të anketuarve shohin televizion. E nxjerrim dhe këtu regjia, lutem që të ndihmosh dhe panelin, edhe në plazmën për të pasur rezultatet.
88% e të pyeturve, e shqiptarëve të pyetur, pra shohin televizion, një shifër relativisht e lartë, duke pasur parasysh zhvillimet teknologjike, rrjetet sociale, portalet, websajtet që së fundmi kanë një trend rritës edhe në Shqipëri. Jo është përgjigjur vetëm 1%, por mjaft rrallë është 4%, po 2-3 herë në javë 7%. E kalojmë të tabel për të vazhduar ke e dyta dhe më pas nëse do të kemi analizë i rikthehemi më vonë. Tabela tjetër është në muajin e fundit. Ju ka ndodhur të shihni qoftë edhe rastësisht TV Klan e njeh dhe janë përgjigjur po 99% e të pyeturve dhe shikueshmëria në muajin e fundit ka qenë 83%. Top Channel e njeh 98% e të pyeturve, shikueshmëria në muajin e fundit ka qenë 80%. Ora News, renditjet i treti në këtë renditje, e njohin 92% e të pyeturve dhe e kanë parë muajt e fundit shikueshmëria 77%. Vision Plus, 87% e njohin, 72% e kanë parë muajin e fundit. TVSH, 93% e njohin, 63% e kanë parë muajin e fundit. News 24, 87% e njohin, 60% e kanë parë shikueshmëria pra në muajin e fundit. ABC News, 86% e njohin, 57% e kanë parë muajin e fundit. Report TV, 73% e njohin dhe shikueshmëria në muajin e fundit është 50% e të pyeturve, pra e të anketuarve. Pra si që shihni, televizioni Klan është në vendin e parë, i dyti Top Channel, Ora News, Vision Plus, TVSH News 24, ABC News dhe Report TV. Sjarime nëse ka Antonio Noto dhe pyetjen e një pyetje direkte kisha këtu. Unë e di Posso? Di që 100% është vetë mjaftueshëm ke 100%. Vorrei porre l'accento su do bësh sjarim Noto. Vorrei porre l'accento su alcuni dati. Fakti është e nevojshme, po. Do doja të vija teksin mbi disa të dhëna të rëndësishme, thotë zoti Noto, duke u kthyer tabelës së parë, 88% e popullsisë shqiptare shikon televizion. Creiamo un confronto. Krijojmë një ballafaqim apo një krahasim. Në Itali rreth 50% e ndjek televizionin e popullsisë. Pra, një qytetar në 2 ndjek televizionin në Itali. Në Shqipëri, pothuajse 9 qytetarë në 10 ndjekin televizionin. Ky është një element shumë i rëndësishëm që na bën të kuptojmë se sa element themelor i rëndësishëm është televizioni në Shqipëri. Qoftë për sa i përket formimit të konsensusit, por nuk mendoj vetëm për konsensusin politik këtu, por edhe rispetto al marketing, rispetto ai gusti delle persone, rispetto marketingut, shijeve të personave, stilit i jetesës, pra edhe një avantazh i rëndësishëm për ata që duhet të komunikojnë, të bëjnë publicitet për produktet e veta, sepse nëpërmjet televizionit, në fakt, ndërmarrjet, kompanitë apo partitë politike mund të arrijnë pothuajse pra gjithë popullsinë totale, ndërsa në vende të tjera nuk është shumë. Mesatarisht në Itali, por edhe në Europë, ashtu sikurse në Europë, vetëm një qytetar në 2, pra vetëm gjysma ndjek në mënyrë të vazhdueshme televizionin. Ky është një element i parë shumë i rëndësishëm. Elementi i dytë i rëndësishëm që ka dalë në parë nga tabela e dytë është që në të vërtetë në realitet kemi një lloj klasifikimi renditje qoftë televizioneve më të njohura, por edhe të televizioneve më të vlerësuara, më të shikuara, më të ndjekura. Se vediamo, por nëse do shohim, qytetarët paka shumë shikojnë pothuajse të gjitha televizionet, në kuptimin që televizionin që mbledh më pak apo ka arritur më pak spektator është Report TV që shikojnë nga 50% e qytetarëve. Ajo që mbledh më tepër apo tërheq më shumë teleshikues është Klani 83%. Ndryshe nga çka ndodh në Europë, atje ku kemi 2 apo 3 televizione apo 4 televizione që janë rreth 20-25% e sherit apo e televizionit të shikuara, janë pra 3-2%, ndërsa në Shqipëri kemi kush shikon televizionin është sikur bën zapping apo ndron kanalet vazhdimisht. Një mbrëmje mund shikoj një program televiziv, në mbrëmjen tjetër mund shikoj një program televiziv që transmetohet nga një televizion tjetër. Ndrojnë kanalet. Ndoshta nuk kemi
pra një televizion lider apo që të cili ka më shumë besim. Janë televizionet të ndryshme që krijojnë informacion edhe konsensus. Okej, pyetja e zhejt nëse ka ose kush ka nga paneli për të përduar me slajdin tjetër. Unë do të bëja një koment me që e kapi pari, fillolemi bashkë me afrimin. Pyetja parë, komenti parë është ky që, okej, ne jemi një vend që shohim shumë televizor, do që konsumojmë shumë ekran dhe kjo kuptohet për mendimin tim sepse edhe shqiptarit varet shumë nga lajmi që vjen nëpërmjet televizor, do nga lajmi politik apo dhe nga lajmi sinoptik, sepse është mungesa garancive që kanë shqiptarët dhe duke se kanë mungesë garancish, mundohen gjithmonë të azhonohen me lajme të reja për të kuptuar do ecën majtës apo do ecën djathtës, do hypin lart apo do zbesin poshtë. Janë të sigurt do kenë vend e punës apo nuk do kenë vend e punës. Pra, dependenca ndaj televizionit, jam dakord me atje tha zoti Noto, është më e larta se Itali, dhe Italia ka nga më të lartat në Europë, kështu që Shqipëria është dependent ndaj televizionit, sepse është dependent nga fataliteti. Por ky është një arsyetim që nuk është tepër më i gjerë se sa një arsyetim që duhet për një analizë sondazhesh. Unë do të lutesh atë do të më shpjegonte një gjë, kjo është e pyetja. Nuk e kuptoj dot që TV-klani shohin 99%, Top Channel 98%, e njohin 99, 83%. Nuk kanë si më, dakor, 83, 80, 77. Atë, ratë parë një herë urime për Ora News që është renditur e treta dhe është një gjë e mirë, është një gjë e mirë që ka vitalitet në renditjen e klasifikimit medjave, por nuk kuptoj metodën. Si ka mundësi 83, 80, 77, 72 bëjnë diku ke 550%. 550%, ndërkohë që unë e di që 100% që më thotë afrimi, pa folur, po me shikimin e tij kritik përhershëm, 100% që është vetëm 100%. Pra një që shef 83% klanin, si mund të shofi të bëshën 63%, se bën 150. Atë ne japim metodën që duke kuptuar ne e kuptojnë ata që janë në shtëpi. Faleminderit Xhej. Doktor Noto. Sì, perché questi non sono i risultati. Sepse këto nuk janë rezultatet që u referohen një dite të veçantë, të vetme. U referohen 4 muajve pra që është bërë sondazhi. Sikur se thash përpara, i njëjti teleshikues që në tabelë shkruhet muaji i fundit, kujdes. Në tabelë kemi në muajin e fundit. Poi in un'altra fascia oraria può seguire Top Channel, Ora News oppure Vision Plus. Mund të jetë Top Channel, Ora News apo Vision Plus. Si, prego. Të lutem thuaj doktor Noto si këtë tabela për cilin po flasim është shkruar në muajin e fundit. Pra, i referohet vetëm një muaj, jo muajve të fundit. Korrekt. Sì. Një muaj merrem përsipër. Po, doktor Noto, po presim përgjigjen. È una media, është një mesatare. Allora, la nostra ricerca è andata avanti per 4 mesi. Kërkimi ynë apo sondazhi ka zhvilluar në 4 muaj. Këto rezultate përfaqësojnë një mesatare të 4 muajve pra të rezultateve të monitorimit. Meqense nuk janë raportuar në një ditë të vetme, pra total nuk mund të jetë 100%, nuk janë të barabartë me 100%. Do të thotë që në 4 muaj 83% e shqiptarëve kanë ndjekur TV-klanin. 80% e shqiptarëve kanë ndjekur Top Channel, 77% e shqiptarëve kanë ndjekur Ora Newsin e kështu me radhë. Pse? Sepse sikur se tham përpara, nuk ekziston vetëm spektatori që ndjek vetëm TV-klanin, vetëm Top Channelin apo vetëm teleshikuesi që ndjek Ora Newsin. Televizionet e ndryshme, po them i shkëmbejnë teleshikuesit sipas orareve të ndryshme. Këtë do e shohim më vonë. Sipas programeve apo emisioneve të ndryshme që japin to televizione. Ne nuk mund themi që ka një teleshikues të besuar që është besnik ndaj një televizioni që shikon vetëm një televizion veçantë. Por teleshikuesi pra lëviz nga një televizion në tjetrin, në një orë caktuar mund shikojë një televizion, në një orë tjetër mund shikojë një televizion tjetër. Pra ndron kanal, po themi, ndron televizion. Po, do të thënë, zoti Nota, me sa kuptova, nuk kemi të bëjmë për shembull me 1 milion shikues. Po do të kemi llogaritë ku janë 7 milion shikues, 8 milion. Sepse ata shufishohen me fjalë njëti shikues, shkon një ke klani, një ke topi, një ke ora, një ke klani, një ke topi, një ke
të vëshë. Pra domethënë, është një vagabond, një telekomand vagabondi që shëtit nga televizion. Pra, nuk mund marrë një masë për 1 milion shikuesi, por do të llogaritet kur janë 10 milion, po themi. Pra, 1000%. Dhe atë me sens sondazhi. Tani jam I qartë. Do me këtë në italisht thuhet volatilità. Mund të konsiderojmë 10 milion. Ky është një rezultat. Prego, doktor Noto. Jo, shko për këtheja mirë se nuk I kisha me ironi, e kisha pa ironi. Nuk kemi në vazhdim debatit të zgjedhjeve. Okej, po u sqaruam kam përshtypjen. Zoti Noto ke një Po merë, jo, jam I qartë, por... Po I vjen përkthimi, se kemi kohën satelitore që na vonon pak në komunikim. Nëse e ke Unë përfunduar të bëja direkt italishëm, po ti ke thënë që... Mund të shkojmë përpara, mund të ecim me të tjerat. Okej, jo, kam publicitet. Rikthejmë me njërë më pas se ka shumë tabela dhe përgjigje të tjera interesante. Mos u largoni. Jemi rikthyer me njerë në studio, mund të kthym me plan e matë, mund të ishim kthyer direkt me mua. Po, sepse do të lexoj një tabelë interesante para se dalim ke doktor Noto për të vazhduar pyetjet dhe kuriozitetin edhe shumë sqarime që kërkojmë nga IPR Marketing dhe Antonio Noto. Ju e gjykoni të besueshëm apo jo? Pra pas tabelës ku pam renditjen e televizioneve që ndjekin të anketuarit nga ky sondazh I IPR Marketing, tani janë pyetur se kë gjykojnë të besueshëm. E ndjekim në ekran tabelën? Atëherë, Top Channel 82% rezulton I pari për nga besueshmëria, TV Klan 79%, Ora News 76%, Vision Plus 74%, ABC News 69%, TVSH 69%, News 24 65%, Report TV 58%. Kjo është përsa I takon besueshmërisë. Atëherë, edhe tabelën tjetër që lidhet me disa sqarime për Ora News dhe me njerë më pas joa fjalën për pyetje. Që të kalojmë pak, të fitojmë pak kohë, se ka shumë tabela interesante. Vlerësimi për Ora News në këtë rast, kemi disa detaje në tabelën pasuese. Në Shqipëri, Ora News renditet televizioni I tret në qarkun e Durrësit, pasi ndarja ka qenë e bërë për çdo qark dhe qytet që është pyetur, për çdo grup mosh që është marrë në pyetje gjithashtu. Në qarkun e Durrësit, Ora News është televizion I parë, në qarkun e Tiranës është I dyti. Përse takon burrave, 63%, Ora News është televizioni I tret, ndërsa përse takon grave, 75% është televizion I dytë. Ora News është një televizion që shihet nga 63% e të rinjve, 75% e njerëzve të moshës 35 deri 54 vjeç dhe 84% nga njerëzit mbi 54 vjeç. Përsa I takon të rinjve, Ora News është televizioni I tret I renditur, për njerëzit e moshës 35-54 vjeç Ora News është televizioni I dytë dhe për njerëzit mbi 54 vjeç Ora News është televizioni I dytë me të njëjtën përqindje si Top Channel. Kaq përsa I takon kësaj tabele, por rikthejmë dhe njerë ke besueshmëria dhe ke renditja e televizionit me pyetjet për kance, Afrin. Pastaj ta ja fjalën Blend. Po. Po, mirëmbrëma. Pyetja e besueshmërisë është, po themi, këtu thuhet që stacioni I parë, Top Channel është 82%, Klani 79 dhe Ora News është 76. Do të thotë 82%, 79-76 të shqiptarëve që janë marrë në sondazh, apo të njerëzve që shikojnë të stacione televizive, sepse janë dy gjëra të ndryshme. No, ovviamente Sigurisht, per esprimere un për të shprehur një gjykim mbi një televizion, duhet që unë ta ndjek këtë televizion, sepse ndryshe nuk do arrit të shpreh gjykime, por kemi parë që gjithë televizionet në një periudhë të gjatë janë shumë të ndjekur, në një periudhë afat gjatë, pra paka shumë të gjithë janë përgjigjur. Çfarë kemi dashur të analizojmë me këtë tabelë? Kemi dashur të analizojmë pikërisht nëse një televizion është I besueshëm, nëse ka besueshmëri në informacionin që jep, që bën. Pra, 82% thotë që Top Channel është një televizion I besueshëm, 79% thotë që TV Klani është një televizion I besueshëm, 76% thotë që Ora News është një televizion I besueshëm dhe kështu me radhë 74% thotë se televizioni Vision Plus është I besueshëm. Besueshmëria është një element I fuqishëm tërheqjeje.
televizionet në Shqipëri janë shumë të ndjekura, të shikuara, sepse sidoqoftë teleshikuesit i gjykojnë si të besueshme. Në qoftë se teleshikuesit gjykojnë të besueshme shumë televizione, kanë prirjen të ndjekin shumë televizione të ndryshme. Pra kanë sjellin që thamë përpara. Në një ditë të caktuar, në të njëjtën ditë mund të ndjek disa televizione, sepse kanë besim. Pastaj ka disa televizione tek cilët un kam pak më shumë besim se te tjerat. Pra, në përgjithësi kam besim te televizioni. Pra, teleshikuesi ka besim te televizioni. Faleminderit, Blend, pyetje. Thjesht duhet sqaroj diçka nga mënyra se si është pozuar pyetja për qytetarët. Ju i keni pyetur qytetarët për secilin nga televizionet, për shembull, televizionin Klan, e njihni? E keni parë muajin e fundit? Është i besueshëm? Pastaj me televizionin tjetër, Top Channel, pastaj me Ora News. Pra me secilin nga televizionet ju i keni ofruar emrin e televizionit dhe ata kanë shprehur një opinion. Apo pyetja është pozuar në mënyrë tillë që cilin televizion besoni më shumë? Esattamente così. Affidabile. No, così. Jo, kështu citat. Sì. Pra? Quindi? Esattamente come ha detto ashtu sigur la se prima tha ipotesi. në rastin e parë, pra për çdo televizion, emër televizioni, kemi kërkuar nivelin e njohjes, nivelin e besueshmërisë. Mbasi teleshikuesi na është përgjigjur për një televizion, kemi kaluar tek televizioni tjetër dhe i kemi bërë të njëjtat pyetje. Pra, niveli i njohjes, niveli i besueshmërisë për një televizion caktuar, pra. Okej, edhe diçka për të vazhduar të njëjtën pyetje, logjika e njëjtës pyetje. Lista cilës ju e keni referuar, radhitja e televizionit në momentin që janë pyetur, ju e keni nisur nga televizionet kombëtare duke vazhduar në televizionet më poshtë, pra në radhitje Ora News ka qenë e treta kur keni pyetur? Apo ka dalë e treta si rezultat? E sa ta ka qenë radhitje? No, allora, nella metodologia di indagine, pra të sondazheve, kur bëhen pyetje, kur ne duhet të testojmë disa televizione, nuk ekziston një renditje saktë. Pra është një renditje rastësishme. Në qoftë se intervistoj zotin A, i them, në fillim Top Channel, të dytin Ora News, të tretin News 24, quarto Report TV e così via. Quando poi passo alla successiva intervista, non ripropongo lo stesso ordine, ma ripropongo sempre un ordine casuale. Per cui la prima TV che magari gli comunico è Vision Plus, la seconda TV è News 24, la terza Ora News e così via. Questa è una metodologia che si utilizza proprio per non influenzare il telespettatore, nel senso per non fare in modo che magari mi concentro di più sulle prime TV che sento e mi concentro di meno invece sulle altre TV che sento alla fine. Quindi si chiama proprio la tecnica della rotazione, nel senso che noi facciamo ruotare in relazione ai vari componenti del campione l'ordine delle TV. Për sa i përket para renditjes së televizioneve që u propozohen për pyetje. Mirë, para se të vazhdojmë tabelat tjera. Hila, ke koment pyetje për Antonion? Do të vazhdojmë? Je i qartë? Jo, jam i qartë, domethënë për sa i përket Okej. kësaj tabele. Komendohet vetë praktikisht. Nëse ne marrim dy tabelat, sepse kjo ka interes edhe për publikun praktikisht. Ne kemi dy stacione kombëtare të cilat, po themi, kanë licencë kombëtare dhe në mënyrë indirekte janë përfitues të taksës publike dhe kemi një që përfiton taksë sepse në çdo qytetar shqiptar paguan për TV-shën. Dhe nëse ne shohim dy stacionet kombëtare janë dominuese. Janë dominuese pavarësisht se, po themi, ndryshojnë rotacionin kur bëhet fjalë për besueshmërinë, sepse njëra jep më shumë varet kush quhet besueshmëri. Ne konsiderojmë gjithmonë politikën, po lidhet edhe me emisionet që bëhen, me telenovelat, me emisionet të ndryshme tjera. Por interesant është fakti, po themi, nëse bëjmë ndarjen midis stacioneve kombëtare që kanë licencë dhe stacione informative të Shqipërisë. Dhe nëse ne bënim këtë ndarje të tillë, atë do ishte më lehtë për të arritur për të kuptuar kush prej tyre ka besueshmëri më të madhe dhe kush prej tyre ka edhe akses më të madh publik. Gjë që mendoj që duhet ta kishte bërë edhe ata që janë marrë me sondazhin. Sepse perceptimi i përgjithshëm, unë e njoh këtë, e shoh këtë etj kur është një lloj si pysh për parti politike. Nëse i pyet shqiptarët e njeh PD-n edhe PS-n, gjithë Shqipëria njeh. A ju beson, mund dal njëri që thotë unë besoj një parti e tretë që shkruaj para 2 muajsh. Edhe në këtë rast është ndikuar, kam përshtypjen edhe këtë element
duhet marrë dhe i diku më shumë të ndara, si stacione që ne kemi detyrim, dhe sidomos të veshën, dhe si stacione të cilat janë informative dhe kanë arrijnë tregun për të bërë të referueshme. Po, Zhe. Jo, kjo kësha një vetëm një koment, e kjo besueshmëria apo jo, gjithsesi dhe televizioni më pak i besueshëm, që është renditur sipas sondazhit Notos, është mbi 50%, që më duket prapë shumë. E para. E dyta, komenti i dytë është ky që unë nuk jam dakord me analizën që bën Noto për sa i përket fakti që me që shqiptarët shohin shumë televizione, do thotë se kanë besueshmëri ke televizion, nuk mendoj të kundërtën. Shqiptarët nuk kanë besim ke një kanal televiziv dhe prandaj gjatë një të sapësirë kohe konsultohen me 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8 kanale televizive një herësh, pra njëri mbas tjetrit ose paralel ose në mënyrë të ndërthurur pikërisht për të konfrontuar apo për të certifikuar informacionin që marrin nga një kanal televiziv në tjetër, sepse janë të bindur që kanalet televizive janë të ndikuara nga politika. Prandaj mendoj që shketsisht e kundërt faktit që shqiptarët shohin në të njëjtën kohë, prandaj na dalin 70%, sepse duan të përballin lajmin që shohin ke kanal me një kanal tjetër. Okej. Kilan, ke një koment për këtë pjesë, më duket interesante që shikueshmëria, renditja është e ndryshme nga besueshmëria. Si në rastin e parë, që është klani më i shikuar, por topi ka më shumë besueshmëri. Për shembull, ABC-ja është vërtet mbas Vision Plusit në besueshmëri, ndërkohë që në shikueshmëri është përpara reportit, pra kanë lëvizje të tilla. Mund të ndjekin, por besueshmëria është tjetër gjë. Unë të them që në këtë ndikon shumë edhe rreshtimi partijak i shqiptarëve, të cilët një lajm nëse nuk është në përputhje me bindje në tyre politike ose me tifozllëgun në tyre politike quhen të pabesueshëm. Dhe në këtë rast një televizion i pavarur që përpiqet të ndjek politika të pavarura penalizohet në besueshmërinë e tij. Dhe unë me këtë shpjegoj faktin që renditet edhe i treti, sepse dihet që dy kanalet e mëdha kanë një lloj rreshtimi të tyre ideologjik. Kjo do shihet edhe më vonë kur të shohim në tabelat e tjera, ku neve do shohim për sa i përket besueshmërisë të moderatorëve ose panshmërisë të tyre, ku në atë pikë Ora News ka nivel shumë të lartë për sa i përket besueshmërisë të moderatorëve. Por e thash, duhet mos harrojmë që pastaj ky sondazh është bërë edhe në një moment shumë të tensionuar politik dhe kjo në një farë mënyrë prap e ka penalizuar këtë Ora Newsin. Mos harrojmë një diçka që nuk është të thënë që ti jesh televizion i madh për sa i përket besueshmërisë. Mjafton ti jesh i pavarur, të ndjekësh politika të pavarura dhe në këtë moment ti je i penalizuar. Megjithatë, duke parë edhe renditjen e kanaleve të tjera televizive që vinë më pas, them që ka pasur një lloj ekuilibri të intervistuarve, të cilët pavarësisht se e kanë penalizuar Ora Newsin duke e vënë në vendin e tretë, dhe në këtë moment që po flas unë kam një lloj konflikti interesi, sepse mua më është dukur që gjatë fushatës elektorale ne jemi përpjekur të ndjekim një politikë të pavarur në sensin e orientimit ton. Por gjithsesi i kanë dhënë një pozicion mjaft të merituar në këtë pikë. Vazhdojmë pak me tabelat, sepse po, më thuaj, Afrin. Për të kuptuar publiku. Pse duhet marrë me rezerva gjërat? Sepse kur ne themi një stacion shikohet, po themi 58%, ne nuk po themi 58% e shqiptarëve, po themi 58% i 50%. Po pra. I 50% që e shikon atë. Kështu që kjo lidhet bile shumë interesante që disa stacione kanë po themi një shikueshmëri dhe numri atyre që i besojnë atij është shumë më i vogël. Kjo tregon po themi problemet që lidhen me jo vetëm informimin, sepse unë nuk mendoj përsëri që është epicentra kryesore i stacionit televiziv emisioni i darkës ose emisioni politik. Janë shumë elementë. Mund të ndjekin dhe nuk të besojnë. Do ta shohësh në tabelat pasardhëse që mund të ndjekin, por e kanë të ulët besueshmërinë apo dhe pozitivitetin ndaj emisionit apo personazhit. Do ta shohim në vijim këtë. Pasi kisha dhe vetë më tultin, po ta shohim. Do ta shohim vijim. Besoj se na jep nëse Antonio ka një përgjigje për këtë debat që po bëjmë në studio, dhe më pas duhet vazhdoj patjetër me tabelat, nuk kam kohë fizike. Po?
po ju dëgjoj dhe jam dakord edhe me ato që ka po thuhen në studio, po dëgjoj me shumë kënaqësi. Okej, Blend? Jo, thjesht ideja është që ne bëjmë hamendësi me çfarë do të thotë besueshmëri për shkak. Si renditet besueshmëria. Në thelb të dhëna sasiore që dalin nga një sondazh. Këto dhëna duhen pasuar nga të dhëna tjera të karakterit cilësor që realizohen fokus grupe, ku pyeten qytetarët eksaktësisht se çfarë mendoni ju pse 77% kanë besim te Euronews. Do të thotë çfarë do të thotë besueshmëri. Dhe janë qytetarët ata që e veshën me përmbajtje konceptin e besueshmërisë. Kjo është koncepti thatë dhe ne bëjmë thjesht hamendësim dhe përpiqemi të interpretojmë thjesht shifrat thata në këtë moment. Po që duhet pasuar kanë përshtypjen me studime të tjera të karakterit më cilësor, pikërisht mbi këto dhëna sasiore, me vetë qytetarët për t'i veshur me përmbajtje këto shifra. Unë dua të djeg vetëm një etapë, Ilva, për sa i përket kësaj. Për shembull, kemi një ndër tabelat që do analizohet është si ai trajton në mënyrë të paanshme Euronews në programet e saj temat. Dhe del që në sport, Euronews pas ka preferencat e veta. Do me thënë, që këtu kuptohet që edhe vetë i intervistuari nuk është fort i besueshëm ose shkon sipas humorit të tij. Ndikon shumë humori i tij. Për shembull, nëse moderatori i Euronewsit flet keq për Skënderbeun, më falni që po marr një referencë të tillë se unë jam tifoz fare dhe nuk e kam idenë se si merr për ekipin e futbollit. Dhe në këtë moment ata që janë tifozë në Skënderbeun gjykojnë paanshmërinë e Euronewsit. E njëjta gjë vlen edhe për partitë politike, besoj, pastaj në vlerësimin e tyre dhe për debatet politike. Jo, do vazhdojmë pak, lutem, se jam shumë vonë me tabela dhe nuk kam kohë. Atëherë, në muajin e fundit, ju ka ndodhur të ndiqni Euronews, kemi renditje për gjitha televizionet e pyetura, Euronews është me fasha të ndryshme orare. Pra kur e ndiqni nga ora 7 deri sa e ndjekin nga ora 7 me 13, sa e ndjekin 13 me 18, 18 me 21, 21, 24 që quhet prime time. E kemi regjia në tabelën, të lutem 5 si numër. Pra, është e vështirë që t'i shkoj të gjitha televizioneve për t'i thënë këtë tabel, por po t'a ndiqni Euronews nga ata që janë përgjigjur, 29% e tyre e shohin më shumë në prime time dhe më pas koha tjetër më e ndjekur është 18 deri në 21. Pra 21-24 është ora më e ndjekur për Euronewsin nga përgjigjet e dhëna. Ndërkohë, kështu ka ndodhur për Top Channel për shembull. Po ta shihni 31% janë në fashën orare 18-21 dhe 20% 21-24 që quhet prime time. TV Klan është 29% në 18 deri 21 dhe 20% në fashën e kohës e mbrëmjes, pra orarit më të rëndësishëm televiziv në orën 9 deri në mesnatë. Vision Plus ka pikën e fortë, le të themi, në orën 18 deri 21 dhe më pas në prime time është me 17% nga 20 e orarit më parshëm. News 24 është 12% në orarën 8 nga ora 6 deri 21 dhe 11% nga fasha 21 deri 24. E kështu me radhë për ABC-n që është 13% nga ora 6 deri në orën 9 dhe 8 nga ora 9 deri në mesnatë. Report TV është 14% nga ora 6 deri në orën 9, 5% në prime time në mbrëmje, pra në orën 9 deri në mesnatë. TV Shoja është 17% në orën 6 deri në orën 9 dhe 11% në orën 9 deri 24. Nuk e di dhe këto përgjigje të tjera pastaj që ishin nuk e ndjek. E kalojmë dhe këtë tabel për të vazhduar pak me temat politike të Euronews, temat në përgjithësi, si trajtohen radio televizioni Euronews. Vetëm kjo Euronews, tani jemi vetëm kjo ora, po e kemi fokusuar. Dalim nga do t'i rikthejmë analizës. Që të mbaroj me tabela dhe më pas rikthejmë analizës gjitha televizioneve. Sipas jush, pyetje specifike për radio televizionin Euronews. Euronews i trajton në mënyrë të paanshme apo të thelluar temat politike. Të paanshme mendojnë 74% e atyre që janë përgjigjur, pra të sonduarve. Në mënyrë të thellë mendojnë 59%. Sporti është 60% të paanshëm, 60% në mënyrë të thelluar. Kronikat janë 57% të paanshme dhe 52% të thelluar. Çështjet ekonomike 50% të paanshme, 48% në mënyrë të thellë. Vazhdojmë dhe me emisionin, jo, nuk vazhdojmë me emisionin, e mbyllim me këto dy tabela. A të bëjmë pyetje? Sa kemi për stacionet e tjera këta? Këtë kemi vetëm për Euronews. Kjo është krahasueshme me vetë. Atëherë, pyetje, koment, mirë do ishte nëse ka Antonio një sjarim dhe më pas Antonio, do të thuash diçka për këtë tabel që sapo dham për fashat orare televizioneve apo jemi të qartë nuk e një sjarim dhe japim fjalën analistëve? Ma, diciamo sì.
Po. Vabbè, sì, sulle fasce orarie... Po, përsa i përket pra orareve të ndryshme, fashave orare, është e rëndësishme kjo për dy arsye. Është një kundër provë për atë që thamë përpara, se sa pra oraret e caktuara, fashat orare të mbrëmjes, nga 21 deri 24, pra mesnat, është e rëndësishme. Qoftë nga pikpamja politike për formimin e konsensusit, po edhe nga pikpamja e konsumatorëve në momentin që shohin pra publicitetin. Është e rëndësishme pastaj, edhe mbi të gjitha, për sipërmarrësit, pra biznesmenët që investojnë në televizionet të ndryshme të kenë perceptimin e mënyrës se si publiku ndryshon sipas orëve të caktuara edhe emisioneve, sepse publiku ndryshon sipas orëve të shikueshmërisë edhe sipas profileve demografike. Gjatë ditës ndiqet nga më shumë gra, më ndarë nga më shumë burra, të rinjt janë shumë pak në mëngjes që ndjekin, pra këto janë profile që për ata që duhet të merren me publicitet në televizionet të ndryshme janë elemente të thelbësore të rëndësishme që duhet të mbahen parasysh, sepse një spot, i njëjti spot publicitar mund të ketë një rëndësi, po edhe fitim ekonomik në një orë të caktuar dhe mund të jetë më pak i rëndësishëm dhe mund të ketë një rëndësi ekonomike më të ulët në një orë apo një fashë orare tjetër. Kjo përsa i përket pra shpeshtësisë së dëgjimeve. Ndërsa përsa i përket në mënyrë të specifike për ora newsin, një edhe më bëri shumë përshtypje në kuptimin që në televizionit ora news i njihet më shumë pra panshmëria politike, ndërsa është më pak e panshme përsa i përket sportit, kronikës, ekonomisë, çështjeve ekonomike. Shumë e panshme përsa i përket pra temave politike. Kjo ka të ngjarë, po unë mendoj se mund të jetë një vlerë e fortë e fuqishme që ora news ka fituar gjatë këtyre 10 vjetëve dhe mendoj se është një kapital mbi të cilin të investohet. Pra, fakti që është njihet si një televizion i panshëm nga pikpamja politike, me kalimin e viteve do ta shtojë gjithmonë më shumë besueshmërinë e këtij televizioni. Okej, dakord. Kam dhe një tabel për ta përfunduar dhe të ja fjalën me një analistëve. Në përgjithësi, tabela 11 regjia, më ndihmo pak. Në përgjithësi, sipas jush, cilat janë pikat e forta të Ora News? Përgjigjet janë interesante, përgjigja që ka marrë më shumë përqindje është cilësia e programeve, 24% e të përgjigjurve. Tabela 11. Pse i ka përseve të tjera? Sepse duat të mbaroj me orën që të vazhdoj me emisionet e tjera pastaj. Cilësia e programeve është 24%, zotësia për të mbuluar një ngjarje të rëndësishme është 19%. Dhe informacioni për kujdesur është 18% më krahasim me përgjigjet e tjera. Do kalojmë tek pyetjet dhe më pas do vazhdojmë me analistët që fton më së shpeshti Ora News dhe cili ka dalë rezultati i të anketuarve aty. Kalojmë nga 11 do kthesh bashkë 10. Do kthejmë prapë te 10. Kemi pyetje deri këtu? Po, do një pyetje? Po, Blend. Këtu përsa i përket pikave të forta të Ora Newsit. Këto kategoritë që ju keni zgjedhur, nuk janë përfshirëse e përfshin njëra tjetrën? Nuk janë përjashtuese? Pra në vetvete e përfshin si cilësi njëra tjetër. Për shumë cilësia programeve e përfshin që janë objektiv. Apo informacione e përkujdesur, apo profesionalitetin e bashkëpunëtorë. Nuk janë përjashtuese si kategori. Pra këto janë edhe. Ndërkohë që kam përshtypjen unë pak. Le të marrim perspektivën e drejtuesve të Ora News dhe duhet të kuptoj realisht pikat e forta të vetë televizionit. Kam përshtypjen se këto kategori però mo sto chiamando io per dire di chiamare. Mi sente? Comunque se suona il telefono mi chiami, è caduta la linea. Mund ta merrni në telefon, ju lutem se ka rënë në linja. Antonio Notos, zoti Noto kërkon. Po, dakord. Regjia na ndihmoni të ritelefonojmë, kemi lidhjen satelitore me Antonio Noton nga Italia. Ka komente të tjera apo të vazhdojmë me tabelën e analistëve? Ajo e prime time-it e kohë e fashave orare? Ajo, në fakt, ajo ishte e prishme, sepse deri diku kështu është gjithmonë trendi. Stacionet më shikuaren gjithmonë në orën darkës, sidomos ato në kryesore, kurse gjatë ditës vetëm kur kanë një emision ose kur ka një gjë. Por ka një problem për shembull tek termi i panshëm. Po. Nuk e kuptoj të çfarë do thotë i panshëm në kronika. Ose në çështje ekonomike. Në çështje ekonomike. Ju raporton. Mban qendrim pra. Jo vetëm raporton. Edhe në kronika ekonomike ti mund të mbash qendrim politik.
Siç mund ta mbash një person siç mund ta mbash në kronikën e zez. U vra një kronikën e zez një person, nuk do Po, mund thuash u vra një person i cili është i lidhur me filanin e filanin, sigurisht mund të mbash qendrim, dhe besoj se parashmëria këtu qëndron. Edhe te sporti nuk besoj të ketë politik, kështu që edhe ke sporti ka shumë politik afrim, të lutem. Për sportin në Shqipëri flasim, sigurisht që ka politik. Ka tifozli. Edhe njerëz të lidhur me politikën fuqishëm. Të paktën unë kështu e kuptoj, nuk e di. Jo, unë personalisht ai trajton në mënyrë të paanshme, unë e konsideroj një rezultat shumë të mirë. 74% sepse... Tema politike. Po pra, emisionet politike, temat politike, sepse jemi në një ambient thellësisht të polarizuar dhe prape përsëris që koha kur është zhvilluar, 4 muaj që kur është zhvilluar sondazhi ka qenë thellësisht i polarizuar. Mos harrojmë që fushata elektorale filloi që në janar. Dhe për mua është e kuptueshme edhe e besueshme e gjithë kjo grafik, duke filluar nga temat politike. A i trajtojmë në mënyrë të thellë, do me thënë, e pëlqejnë, ju duket të paanshme 74% dhe ju duket që e trajtojmë në mënyrë të thellë 59%. Kjo mua më duket një shifër plotësisht e kënaqshme për një televizion informativ i cili e rreh temat ekonomike. Për sportin, e thash, duhet jetë me siguri ky fenomeni i tifozëve të cilët nuk pëlqejnë për një moment të caktuar, dhe këtu tifozllëku vjen e bëhet akoma më agresiv se sa në politik. Për sa ju përket kronikave, janë të paanshme, 57% është një shifër e pëlqyeshme dhe gjithashtu edhe për çështjet ekonomike kur flasim, që janë të paanshme dhe të thella, mendoj që në këtë krizë ekonomike ku shpesh herë nga fukarallëku fillon e hajë dhe me rrobat e tua, ta konsiderosh një televizion të paanshëm për sa i përket trajtimit çështjeve ekonomike, mua më duket një rezultat i pranueshëm dhe i kënaqshëm. Po, Zhej, ke diçka? Jo. Okej. Më duhet shkojmë publicitet, rikthehemi një herë sepse do të flasim për analistët që fton më së shpeshti Ora News dhe si ka dalë mendimi për ta, i njohin dhe cili është mendimi pozitiv apo jo, pas pak. Jemi rikthyer, është rritur temperatura televizive dhe kurioziteti për çfarë janë të dhënat që kemi publikuar deri tani, por besoj se në këto momente, në këtë pjesë të tretë të emisionit tonight do të kemi emra konkret. Do të flasim për emisione konkrete, emra dhe analistë. Po e fillojmë menjëherë me tabelën e parë me analistët e Ora News që ftohen më së shpejti në emisionet tona. A i njihni dhe cili është mendimi juaj për? Më ndihmo me tabelën e regjia që dhe publiku na ndjek nga shtëpia. Herë Murati, që është shpeshherë i ftuar, e njohin 18% dhe kanë mendim pozitiv 85%. Jonila Godole, 19% e njohin, 82% mendim pozitiv. Benandoni, 21% e njohin, 80% mendim pozitiv. Aleksandr Qipa, 21% e njohin dhe 79% kanë mendim pozitiv. Ervis Iliazaj, 18% e njohin, 79% kanë mendim pozitiv. Anila Basha, 28% e njohin dhe 78% kanë mendim pozitiv. Lorec Vangjeli, 28% e njohin, 77% kanë mendim pozitiv. Shpëtim Nazarko, 24% e njohin, 76% kanë mendim pozitiv. Afrim Krasniqi, 29% e njohin, 76% kanë mendim pozitiv. Ermala Simja, 29% e njohin, 76% kanë mendim pozitiv. Arjon Sulo, 22% e njohin, 76% kanë mendim pozitiv. Dritan Hila, 50% e njohin, 75% kanë mendim pozitiv. Henry Qili, 70% e njohin, 74% kanë mendim pozitiv. Ilir Kulla, 38% e njohin, 74% kanë mendim pozitiv. Artur Zhej, 66% e njohin, 69% kanë mendim pozitiv. Pra, për nga përqindja e njohshmërisë është Henry Qili me 70% dhe më pas vjen Zhej me 66%. Kaq për të tabel, nëse ka koment, zoti Notot në apin në një shpjegim dhe më pas kthehemi me studion.
No, nessun commento particolare. Anche qui sostanzialmente il giudizio pozitiv pra për analistët mysafirë të ndryshëm përfshin pjesën më të madhe të popullsisë, në kuptimin pra është e vërtetë që ka mysafirë që kanë një gjykim pozitiv më të madh nga ana e popullsisë se sa të tjerët, por mesatarja shumë e lartë, pothuajse të gjithë të ftuarit kanë marrë gjykime pozitive. Janë all'opinione pubblica e mysafirë të kënaqshëm, të pëlqyeshëm për opinionin publik dhe për teleshikuesit shqiptar. Po, Zhej është gati për pyetje. Jo, do më një ideja është që unë duhet bëjmë pyetje zotit Noto nëse presidenti Ndroqi ka pas djenim mbi rezultatin e këtij sondazhi përpara se të mëftonte në Ora News, sepse normalisht me një njohshmëri 66% dhe me një pëlqyeshmëri 69%, do të thonë duhet të jepte emisionet të tjerëve që kanë pëlqyeshmëri 82%. I bie që po rrezikon shumë do të ndroqë. Ky është problem. Konfliktual Zhej. Po jo, se kuptoj sepse normalisht nëse je pajsa 75% që ka tregon që janë ëmbël, por nuk je i mirë për televizionin. Më kupton se duhet të jesh konfliktual që doj populli. Pandej thash me kismet, Ilva, se kupton në fillim, se kjo ishte batuta nuk do kot, se ore shmënquria e Zotit është e popullit, se është distiluar në mijëra vjet kjo kismet. Do të thonë Zoti e di këtë gjë. Prandaj unë them që do të thonë këto janë shumë gjëra për të rishikuar. Ose Zoti Noto duhet na japi një shpjegim se si ka mundësi njohshmëri ka i të vogla, ka pëlqyeshmëri ka i të nuk ka prekur fare. Mund të ndërhyj. Po shijoj paradoksin e sondazheve. Okej, nuk ka problem. Shiko, ka një pra shumica më njohin për keq. Gjykuar, jo, shiko, Zhej, jo, nuk të njohin për keq, nuk kanë mendim shumë pozitiv. Të njohin për keq. 7% Kjo e keq domosdoshmërisht kjo. Nuk hyn kontresjeve si ka ca janë 18% dhe personazhet që nuk bën debat. 85% pëlqyeshmëri, e kupton, është pert. Jo, unë kisha një lloj, duhet bërë një lloj diferencimi, sepse Zoti Zhej, Henri Cili dhe Lorenzo Fangjeli në përgjithësi nuk janë ekskluzivitet i Ora Newsit. Dhe kjo bën që në një lloj mënyre mos pasqyrohet realisht ajo çka është politika e Ora Newsit. Më kupton, domethënë te emri tyre futet edhe përshtypja që kanë njerëzit nga debatet që këta kanë bërë në televizionet të tjera. Ndërsa, përsa i përket analizëve, gazetarëve të cilët në përgjithësi janë të preferuarit e Ora Newsit dhe janë prezent në ekranet e tia, ka një lloj pëlqyeshmërie dhe vetë shkalla e njohjes së tyre i përputhet pak a shumë asaj që peshës o Ora News në tregun mediatik shqiptar. Për shembull, miku i Zhejit, Henri Cili, vjen rrallë në Tonight. Vjen shumë rrallë. Mos harrojmë që miku jot më shumë se jemi. Henri Cili, Ilva, të themi sa të vërteta. Si president në televizion do të thonë vërteta, është miku jot. I universitetit. Unë kam pas marrëdhënie pune, unë kam qenë drejtori i mediave Mapo, kam kurse mik ka ty. Mund ka, vetëm ka pas marrëdhënie pune. Të ke informacion konfidenciale? Por mund të kenë... Gazetarët me këtë punë. Mos ta çoj më thellë, se mund të them dhe detaje. Nuk besoj se... Semi për këtë, një herë tjetër... Do të them që ka dalë në një orë dhe pse vjen rrallë në studion e Ora News. Këtë doja të mbështesja argumentin e Hilës. Për ta bërë batutë. Është fascinant. Nëse më lejonin. Sa më shumë njohin, aq më keq mendojnë. Këta që si kanë njohur fare, kanë shprehur pozitive. Që mos u mërzite. Sepse këtu bëhet fjalë përqindja atyre që ka një problem tjetër. Unë personalisht besoj gjë tjetër. Po shidhe veten time. Kam përshtypjen që niveli i vlerësimit qytetar për analistën tërësi është shumë negativ. Nëse do ishte kaq pozitiv sa ç'është, Shqipëria është ndjetet e saj me të arta. Unë nuk mendoj që pjesa më e madhe e analizës shqiptare janë panshëm, janë profesional dhe janë të aftë për të bavuar. Po, unë jam shumë dakord me ty, prandaj thash një gjë tjetër. Thash, inshallah ndjek zoti Ylli Ndroqi dhe të bëj një, jo, po të ndroj gjërat, po të bëj si për shtatet të kësaj. Ata që janë më pak njohur të bëjmë më të njohur. Kjo që thot Krasniqi, thot për mos pëlqyeshmërinë e analizave dhe gazetarëve nga publiku. Tashi ti patjetër ke qenë dëshmimtare shumë tepër se unë, po dhe unë jam dëshmimtar që kemi dashur të promovojmë figurat e reja dhe na bllokohen para kamerave.
Kjo është një ndër arsyet që tregu mediatik është ky që është dhe gazetarë janë këta që janë. Së dyti, gazetarët pa diskutim që mbajnë një pozicion të caktuar, por kjo nuk do të thotë që pozicioni tyre ka lidhje me shitblerjen si që flitet në mënyrë vulgare në popull. Ka lidhje dhe me qëndrimin e tyre personal politik. Dhe përsa i përket pastaj kësaj që nuk i do popullsia, unë di them këtë që është një lloj çete prej rreth 2000 vetash që trafikon në gjithë komentet e portaleve apo të gazetave, sepse fatmirësisht jetoj me këtë profesion dhe dim t'ja u njohim stilin se si komentojnë, të cilët i kenë nëpër të gjithë portalet e gazetave. Dritan Hilën e shajnë me të njëjtin fjalor në portalin e gazetës shqiptare, me të njëjtën tema e të tjera. Pra, është shumë komplekse për të thënë, por nuk do të thotë që gazetarët shqiptarë nuk janë pjesë e një tregu i cili në një farë mënyrë edhe i vlerëson. Po mos i vlerësonte, mediat nuk do ishin 80% të ndjekura, mediat vizive. Është edhe kontributi tyre. E para e ndjekur nga halli, se ne jemi në shoqëri që nuk merr dot informacion nëse nuk shikon media, sepse edhe gjërat më thjeshta, deri dhe sot bllokohet trafiku në Tiranë, e merr vesh nga stacionet televizive, nuk e merr vesh nga organet zyrtare ose për shkollat e tjera. Kështu që ne përdorim ekranin e televizion për kryer punët e përditshme shtëpisë. Nuk është problemi që mbarun shqiptar për ndjekur me punë dorë stacionet televizive. Së dyti, ka edhe detaj, sepse më shumë respekt publikut. Disa prej tyre këtu nuk janë analistë, janë zyrtar politik. Janë njerëz paguar partive politike. Kështu që është absurde të pretendoj unë dhe të pranoj që me ndonjë përjashtim të vogël. Tani disa, unë thash disa. Unë nuk mund pranoj që tani të bëjmë një vlerësim si kështu, unë pranoj mendoj që edhe ai që quhet analistët, në tërësi Shqipëri ka një përgjegjësi publike për gjërat që kanë shkuar në Shqipëri. Nuk mund të ndryshohet, po themi, njeriu o ka një mendim, o mban atë mendim, nuk ndryshohet mendimi sa ndryshohet partia ose ndryshohen raportet me liderët e caktuar politik. Dhe në këtë lloj këndvështrimi unë jam shumë kritik, sepse nga që janë të informuar, nga që janë njerëz me akses publik, do të jenë shumë më të përgjegjshëm. Vetëm budallai nuk ndron mendje, o bursis ndron ka mendje dhe në kushte të caktuara ke një mendim tjetër, në një realitet caktuar ke një mendim tjetër. Jemi të dy po të njëjtin kemi këndvështrim. Ideja është për shkak të këtij pushteti publik që kanë njerëzit, analistët e tjerë, do të jenë shumë më të përmbajtur, më profesional, më të maturuar dhe më integritet. Edhe për publikun, edhe për gjërat, sepse kjo është problemi. Vazhdojmë me tabelat të tjera, sepse do të kalojmë te emrat konkret, emisionet konkrete në disa televizione. E fillojmë me në shtëpinë ku jemi, në radio televizionin Ora News. Do të diçka. Po, Antonio, prego, dottor Noto. Sì, la sentiamo. Sì, volevo sottolineare due aspetti. Theksoja dy aspekte. Uno, I pari, la fiducia agli besimi tek analistët è mediamente superiore rispetto alla fiducia ai politici, më i lartë se ai ndaj politikanëve, ndaj liderëve politik. Kemi parë gjatë muajve të kaluar që liderët politik kishin një nivel besimi që mund të luhatej te 30, 40, 44%, ndërsa këtu shohim se analistët kanë një nivel besimi nga publiku që është rreth 70% gjithmonë. Dhe pastaj nuk e them këtë për të qetësuar xhein, por e them sepse është e rëndësishme për ta thënë nga një pikpamje metodologjike, është normale që kur një personazh është shumë i njohur, mund të ketë një nivel besueshmërie më të madhe. Sepse nëse unë jam i njohur pak, ndoshta jam i njohur vetëm nga ata që më vlerësojnë. Pra kam një nivel vlerësimi shumë të lartë. Ndërsa nëse unë jam shumë i njohur, si në rastin e Zhejt, është i njohur pra 66% e popullsisë, është qartë që sa më shumë njerëz më njohin dhe aq më shumë që njerëzit që më njohin ndahen ndërmjet gjykimeve pozitive dhe negative. Pra, ndodh gjithmonë që njerëzit shumë të njohur të kenë një nivel vlerësimi më të pakët, më të ulët në krahasim me personazhet më pak të njohur. Io volevo soltanto chiarire una cosa in diretta in italiano. Një gjë drejt për drejt në italisht. La cosa più paradossale che mi è sembrato era quello più sconosciuto sei, i pa njohur të jesh, più apprezzato sei nello stesso tempo. Në të njëjtën kohë. Dunque l'apprezzamento viene a livelli più alti se sei ngrihet në nivele më të larta nëse je shumë i panjohur. Questa proporzione ky përpjessim më duket pak i çuditshëm, thot zoti Zhej. Per risparmiare tempo. Për të kursyer kohë. E bëri pra pyetjen apo komentin direkt në italisht.
Doktor, ja të përgjigjet, doktor Noto, se duhet vazhdojmë me tabelat e tjera, jemi me kohën televizive shumë vonë. Mi ka bisogno di traduzione di nuovo? Jo, e ka të qartë kam përshtypjen. Ah, sta pensando so. Ok. Nuk e dini se na ka dëgjuar, Lura Nasjarondot na e ka dëgjuar zotin Zhej në italisht? Non so la domanda, però non ho capito. Non ha capito la domanda, vabbè. Non kuptoj pyetjen. Sorpassiamo, dottore, non ci sono problemi. Çdo vetëm i gjëjnë. Okej, po blend. Do të thënë, e para një herë, se ne shikojmë përmbysur, ideja është e tillë që në 10 veta që pyeten për analistin, gazetarin, 7 ose mbi 7 këtyre. È così, accade sempre. Ndodh gjithmonë kështu, pikërisht. Në qoftë se unë jam pak i njohur, jam i njohur sidomos nga ata që më vlerësojnë më shumë. Ndërsa në qoftë se jam shumë i njohur, njerëzit që më njohin ndahen midis gjykimeve pozitive dhe negative. Ndodh gjithmonë kështu, nuk është era e parë pra. Okej, mirë, faleminderit. Kalojmë ke tabela 9, të lutem, Regjia. Dottor Noto, allora beato e sconosciuti. Zhej. Po, sconosciuti nuk dalin televizor. Po. Kështu që dhe ajo nuk vlen për një Qose dhe i kishim përqindjet në numra, do kishim komplet panoram komplet të përmbysur. Okej, tabela 9, Regjia, më ndihmo pak. Programet e transmetuara nga Ora News hymë në programe konkrete në të gjitha televizionet që janë sonduar në këtë sondazh. Gjatë muajit të fundit, ju keni ndjekur qoftë edhe rastësisht dhe ju pëlqen apo nuk ju pëlqen, tonight Ilva Tare, 67% e kanë ndjekur, 92% e pëlqejnë. Arena, 32% e kanë ndjekur, 84% e pëlqejnë. Dhe drejtuesi televiziv të Ora News, i njeh dhe ju pëlqejnë apo nuk ju pëlqejnë, është 79% që e njohin unë në këtë rast, dhe 94% është mendim pozitiv. Dritan Hila, 45% e kanë ndjekur, e njohin, dhe 89% kanë mendim pozitiv. Në këtë rast, për shumë, është komplet e përmbysur. Shiko, më vënë përshtypje edhe shumë e njohur, edhe shumë e në një vënd me pëlqyer. njofin 50 dhe në vëndin tjetër 45. Edhe njerët, lutem? Në një vënd me njofin 50 në vëndin tjetër 45. Ja të na sqaroj pak, po. Analistët. Antonio, doktor Noto. Zhej është me këshu, nuk është me i natë. Që e nadi, është me realitet? 92% dhe 94%. Po jo, tani e para kush është kampioni është kombëtar. Kombëtar, po, 2000 telefonuesit. Do thënë, Tonight ka 67% audientës kombëtare. E sjaroj janë të pjesë. Non trovo la slide. E sjaruam këtë televizionet. Po, doktor Noto. O është kombëtare ose o? Mi sa ke la slide. Po. Është tabela 9 dhe 8 më pas. 67%. Shumë pak e një ka. Në këto momente pra është audienca e Ora News, brenda Ora News. E kemi dhe tabelen? Okej, so. Pëlqyeshmëria, mendimi pozitiv dhe ndjekshmëria. Doktor Noto, na ndjek? Ke një përgjigje për këtë? Non trovo la tabella in questo momento. Në këtë moment, zoti Noto? Sì, ma non trovo la tabella. Non La so numero perché. 9. Po, 9 dhe 8. Magari E andiamo anche avanti, poi 8. dopo ritorniamo Ose su mund të questo. ecim përpara thot dhe pastaj mund t'i kthehemi më pas. Okej, vazhdojmë me emisionet të tjera, me qënë se Andiamo jemi avanti con altri dhe tek programmi. Ora News. Urime gjithsesi, Hila? Të përpyet janë për notën, apo të Jo, tani do komentoj? vazhdojmë me televizion të tjera, me qënë se Noto po gjen tabelat, urime për edhe të na rezultatin, ndjeki, si. për rezultatin them, për momentin. Aha, atëherë, për Programet, rezultatin. ke pyetje për të pjesë? Jo, thjesht kisha pyetjen që diferencën e njohjes, diku më njofin 50, diku 45%, por pak rëndësi ka, domethënë. Si analist më njofin 50, si drejtues emisionit 45%. Po te Ora News, domethënë ka një mos përputhje kjo. Jo, domosdoshmërisht. Se këta të shohin brenda televizionit Po, Ora të News, përqen, kjo audiencë ka Televizionit Ora dalë. News, edhe tu brenda televizionit Ndërkohë Ora si News. analistë të njohin më shumë se të njohin për te Ora News. Okej, megjithatë të shohim Me nëse ka një pak përgjigje. rëndësi ka, shiko, pak rëndësi ka kjo mos duhet përputhje. vazhdojmë me tabelat e Le të tjera. jemi modest përpara gjithë kësaj zulme analistësh, domethënë. Okej, fillojmë atëherë. Programet e tabela 12, Regjia, më ndihmo. Programet transmetuara nga Top Channel gjatë muajit të fundit, ju keni ndjekur qoftë edhe rastësisht, ju pëlqen apo nuk ju pëlqen. Top Show 74% e kanë ndjekur, 86% e pëlqejnë. Top Story 79% e kanë ndjekur, 85% e pëlqejnë. Vazhdojmë dhe me drejtuesit televiziv të Top Channel, tabela 13, i njeh dhe cili është mendimi juaj për të. Alban Dudushi 86% e njohin, 85% kanë mendim pozitiv, Sokol Balla 85% e njohin, 84% kanë mendim pozitiv për të. Vazhdojmë dhe me analistë të tjerë dhe më pas vazhdojmë tabelën me TV Klan.
Tabela numër 14, programet të transmetuara nga TV Klan gjatë muajit të fundit ju keni ndjekur qoftë edhe rastësisht ju pëlqen apo jo. Emisioni Opinion, po më pëlqen 88% e të pyeturve, 84% më pëlqen. Ndërsa zonë e lirë 87% e kanë ndjekur dhe 74% u pëlqen. Drejtuesit e TV Klan, tabela me numër 15, a i njeh dhe cili është mendimi juaj për Blendi Fevziun e njohin 88%, e pëlqejnë 81%. Arjan Çanin e njohin 86% dhe e pëlqejnë kanë mendim pozitiv për të 71%. Vazhdojmë me Vizion Plus, programet transmetuara në Vizion Plus. Gjatë muajit të fundit ju keni ndjekur qoftë edhe rastësisht. Ju pëlqen apo jo? Emisioni Oktapod 49% po e kanë ndjekur dhe e pëlqejnë 73%. Dritare 35% e kanë ndjekur, 73% e pëlqejnë. Drejtuesit e Vizion Plus, tabela 17, a i njeh dhe cili është mendimi juaj për mendimi pozitiv. Pra, Rudina Xhunga e njohin 81%, e pëlqejnë 68%, pra kanë mendim pozitiv. Turian Hysko, 71% e ndjekin, e njohin dhe 66% kanë mendim pozitiv. Programet e transmetuara nga televizioni News 24 jemi te tabela 18. Gjatë muajit të fundit, vazhdojmë e ndrojmë regjia? 18, po. Gjatë muajit të fundit, ju keni ndjekur qoftë edhe rastësisht, ju pëlqen apo nuk ju pëlqen. Studio e hapur, po e kanë ndjekur 59% dhe u pëlqen 74%. Të pa ekspozuarit e kanë ndjekur 42%, u pëlqen 70%. Drejtuesit e News 24, tabela 19, a i njeh dhe cili është mendimi juaj pozitiv për. Eni Vasili e njohin 68%, e pëlqejnë 75%, pra kanë mendim pozitiv. Ylli Rakipi e njohin 64%, kanë mendim pozitiv 66%. Vazhdojmë me televizionin ABC News me programin politika në ABC News, është tabela me numër 20. Gjatë muajit të fundit ju e keni ndjekur qoftë dhe rastësisht, ju pëlqen apo jo, pra emisioni politika në ABC News është më pëlqen 59% dhe e kanë ndjekur 29% janë përgjigjur po. A e njihni drejtuesen është tabela e radhës 21, a e ndiqni drejtuesen Mimoza Koçiu po përgjigjen 39% dhe është mendimi pozitiv 65% për gazetaren Mimoza Koçiu. Vazhdojmë me televizionin në Report TV, programi 5 pyetjet nga Babaramu gjatë muajit të fundit. Ju a keni ndjekur qoftë edhe rastësisht emisionin 5 pyetje, 35% kanë thënë po dhe i pëlqejnë 72%. Përse takon mendimit mbi drejtuesin e emisionit 5 pyetjet, Ilir Babaramu, mendimi është a e njihni pra, e njohin 63% dhe mendimi pozitiv është 61%. Kaq me televizionet, ka tabela tjera, kemi dhe një surprizë fundit për pjesën tjetër, po fillim analizën me këto emisione që dhamë deri tani, emisionet kryesore në Shqipëri, do thoya, politike. Afrim, Zhi, noto nëse ka një koment, mbi ndjekshmërinë dhe pozitivitetin që mendojnë për drejtuesit e emisioneve. Sì, solamente un breve appunto. Vetëm një shënim të vogël. Non è una battuta. Nuk është batut kjo, por është një dhënë që del në pah nga këto sondazhe që gazetarët, opinionistët, analistët në televizion kanë një nivel njohjeje, një nivel besueshmërie më të madhe në krahasim me klasën politike. Kjo është një dhënë e rëndësishme. Ndodh kështu edhe në vende të tjera. Pra nuk është një veçori apo një gjë e veçantë e Shqipërisë, një karakteristik. Edhe në vende të tjera ndodh një gjë e tillë. Edhe asaj duhet kuptojmë nëse një gazetar, një analist bëhet më pas politikan apo ngelet ruan atë nivelin e besueshmërisë së tij apo bie nga ky nivel për arsye se bëhet politikan më vonë. Kjo është njëra gjë. Gjëja tjetër, unë do doja të kundërshtoja atë që po thuaj përpara në studio. Më parë po thuaj në studio që me qenë se unë nuk kam shumë besueshmëri në asnjë televizion, i shikoj gjitha televizionet. Në realitet, duke i lexuar këto të dhëna, nuk është kështu. Sepse qytetarët shikojnë programet, i kanë për zemër, u pëlqejnë analistët, drejtuesit e programeve, por shprehin pastaj besim, një nivel besimi shumë të lartë për analistët, edhe për drejtuesit e emisionit. Po t'ishte i vërtet koncepti që
me qenë se s'më pëlqen asnjë televizioni, shikoj të gjitha televizionet, atëherë në këtë sondazh do kishim një nivel besueshmërie për opinionistët dhe drejtuesit e programeve shumë të ulët, ndërsa ndodhe kundërta, është niveli shumë i lartë, edhe ata që kanë pra shikueshmëri më të ulët, kanë niveli pra i gazetarëve, opinionistë dhe drejtuesve shumë i lartë. Dua të riafirmoj atë që thash përpara. Në kuptimin që televizioni ndoshta është mënyra i komunikimit më të shpejt me qytetarët, por nga ana tjetër televizioni në Shqipëri ka fituar një besueshmëri të vetën, besueshmëri të fuqishme, jo të ulët. Okej. Çeka, kishte një koment? Po, duhet pyes zotin Noto, baza krahasimore cila mund të jetë? Pra, kur pyeten qytetarët, pyeten për secilin individ nëse njihet dhe a mendon pozitivisht ose jo për drejtuesin e programit, pavarësisht televizionit apo jo. Dhe kjo është një fotografi për individin, drejtuesin e programit. Sì, esattamente così. Po, pikërisht kështu. Pikërisht kështu, si thatë. Esattamente così. Analizojmë gjykimin, njohjen, pra njohjen dhe gjykimin për çdo drejtues të veçantë, analist të veçantë. Nuk bëjmë një krahasim, ballafaqim. Nuk u themi ndërmjet këtij dhe këtij cilin parapëlqen më shumë. Pra, e zëm drejtuesin A të emisionit, cili është gjykimi juaj ose bën? A e njihni cili është gjykimi juaj? Pra është një gjykim i personalizuar për çdo program televiziv të caktuar, çdo drejtues, çdo opinionist të caktuar, të veçantë. Okej, faleminderit. Grazie. Po, Afrim. Jo, kjo është praktikisht është edhe interesante, por profesionalisht nuk e thot gjë, sepse gjithsa s'ka krahasim dhe gjithsa nuk ka të njëjtin standard, po themi edhe për zgjedhje. Për shembull, nuk arriti ta kuptoj çfarë lidh gjykimin për analistët politik të cilët drejtojnë emisione me talk show apo me zonë lirë apo me emisione të tjera ku politika nuk është lajm kryesor. Po ndonjëherë janë këngëtarë, janë studion videot e fundit e tjera e tjera. Kështu që kjo është interesante për ata që përmendën, për të parë veten e tyre, por nuk shoh ndonjë po themi dobi publike, gjërsa ne nuk hyjmë për të analizuar krahasimi midis tyre, audiencën kombëtare dhe një renditje të tyre. Nuk e di nëse ka një përgjigje Antonio për këtë, po besoj se janë matur veçmas pra, si personazh televiziv, nuk kanë lidhje me programin që ata bëjnë. Po dhe politikanët, po ti marrësh veça, se për të bërë vetëm vetë. Jo. Il confronto ce l'abbiamo nella ballafaqimin, krahasimin e kemi në fakt, sepse kemi nivelet e ndryshme të gjykimit. Pra, ne mund të krahasojmë nivelet e ndryshme të gjykimit. Dhe në të vërtetë, në realitet e kemi një konfrontim, një ballafaqim. Por, jeni shumë personazhe në televizionin në Shqipëri, prandaj është e vështirë të bësh një krahasim midis 40-50 personash, programesh, është e vështirë nga pikpamja metodologjike ta bësh një gjë të tillë me shumë personazhe. Zhej? Jo, unë, siqerisht, kam një parim që nuk komentoj kolegët, sepse çdo lloj subjektiviteti pastaj do t'i ketoj ashtu si the ti shparë, që nuk është me natë kjo punë. Kur ma thua ti që ula mysafiri studios tënde që nuk është me natë kjo punë, imagjino që do thot ai, që është një televizion tjetër dhe thot turi kështu, turi ashtu. Unë jam mysafir dhe do jem gjithmonë i ftuar në gjitha studiot e kolegëve të mi. Mendoj që sondazhet janë se ato lojrat e karuzelit që herë ngrihen, herë bien, kanë stinët e tyre. Kështu para pëlqej që të paktën mos mendimin e thot sondazhi, unë nuk mund të them mendim mbi sondazhin. Ajo që tha ajo që thot Afrimi për sa i përket krahasueshmërisë së shikueshmërisë, që është kriteri kryesor, se shikon në Shqipëri dhe në gjithë botën, njerëzit prijen të shohin atë që ka më shumë informacion, dhe informacioni mund të jetë edhe dekriptim mbi një lajm, mund të jetë edhe një këndvështrim komplet surprizues, jo boring, dhe se thosh edhe mund të ashaj po për të një gjë që shohin shumë shpesh, por nuk rin dot pa të, siç nuk rin dot pa telenovela, siç nuk rin dot partitë politikanë, që vetëm i shajnë dhe po i votojnë në formë ose një tjetër. Është një qark i mbyllur kjo që ndodh. Por e kam parim mos komentoj
kolegët, sepse keq kuptimet, ma prej vetis, unë do isha më interesant, më the, s'është me inat kjo punë, jo, s'është me inat kjo punë, më kë kam inatun, si mund të kemi inatun një në të studio, gjak qoftë dhe jasë studio, s'bëhet fjallë. Për fjalla është e para, ka thënë, thua të Bibel. Mirë. Raporti midis pëlqyeshmërisë, edhe shikueshmërisë dhe pozitivitetit. Si ndahet kjo? Pozitiviteti, pra ke mendim pozitiv, edhe për dikë, ke mendim më pak pozitiv dhe për dikë që e shema. Paka shumë ajo që po thoshte dhe zhej. Gjithë që është që duhet t'javim shpjegim që do të thotë mendim pozitiv. Prandaj duhet pasuar. Eksaktësisht, prandaj bëhen fokusuar. Që do të thotë mendim pozitiv? Sepse këndvështrimet, perspektivat e qytetarëve mund të jenë nga më të ndryshme. Për shembull, kur dimensioni profesional brenda këtij lloji vlerësimi. Mund të ketë vlerësime të karaktereve të tjera, cilësive të tjera njerëzore që ne nuk e dimë, domethënë ne amendojmë nga kjo pikpamje. Dhe që të bësh lidhje midis pse ndodh kjo marrëdhënie në këtë rast dhe kjo marrëdhënie në këtë rast tjetër, kam përshtypjen se niveli i abuzimit është shumë i lartë. Domethënë amëndësimi është shumë i gabuar, kam përshtypjen. Që të bësh një lidhje subjektiv edhe mendimi pozitiv që mund të kenë, ëh? Po realisht është pak e vështirë, çfarë do të thotë mendim pozitiv? Është edhe dialektik. Për shembull, në një studio televizive sa ajo Channel, mund të jepen fenomene që ndodhin në shoqërinë shqiptare, por që një pjesë e njerëzve që i dominon hipokrizia kanë qejf të fshehin. Ndërkohë që ka dy shkolla. Një shkollë është që kur i dukuri, qoftë të një revolucioni seksual të pa realizuar në Shqipëri, e nxjerr, pra e nxjerr jashtë, e ekspozon, thjesht për të matur veten se ku je. Se do mos i bësh gjërat në errësirë, por janë ca gjëra që edhe mund t'i thuash disa trende që ke ti dhe në dritën e diellit. Ta që kanë qef errësirën, nuk e pëlqejnë. Ata që janë me europianistë thonë, shiko, duke dalë dritë e diellit ajo, nuk merr mikrobe, nuk qelbe, është me pastër. Mund të mbash qëndrim kritik, por jo ta refuzosh për ta njohur atë. Ta për shkak është, e kupton, fryma obskurantiste moderne, trendi europianist, janë shumë fryma që përplasen në këtë 75%, në këtë 66%. So mendoj që emisioni Çani është super modern dhe super i shërben shumë shoqërisë shqiptare. Për arsye sepse me shumë kurajo, edhe duke kaluar në kufite skandalistikës, ai nxjerr sa gjëra që njerëzit para pëlqejnë të fshehin. Kjo është këndvështrim. Mund të jesh në pakicë, mund të jesh në shumicë. Komenton ata që ka për zemër. Komentoj kolegët. Ila. Jo, kjo nuk ishte koment, kjo ishte burje. Pak konflikt, Ishte dashuri. Ne do dy kemi pak konflikt interesi. Po, jo, unë s'po flas fare. Gjithë kemi konflikt interesi. Jo, me Ilvën. Po. I duhet presësh atë 2 javë. Jo më çfarë, unë jam kam dalë që 99 si drejtues. Ka një lloj konflikt interesi për komentin e tyre, po gjithsesi rezultati i saj është, domethënë, në një farë mënyrë mund të krahasohemi ne të dy, që punojmë te njëjti televizion dhe kemi të njëjtin profil. Është i besueshëm sepse ju jeni një gazetare shumë e vjetër, ndërsa unë një vit eksperiencë kam, kështu që është normale ky disnivel në njohje të asaj. Gjithashtu edhe për sa i përket ndjekjes së emisionit. Nuk duhet harrojmë këtu dhe fashën e publikut që neve gjuajmë. Për shembull, me që përmendi kolegu Zhej Çanin, një fash publiku gjuan Çani, një fash publiku gjuan, le të themi, Dudushi, por edhe brenda të njëjtit karakter emisioni, që jemi në të njëjtën fash orare, ose të paktën kemi qenë tjetër fash publiku gjuan Balla, tjetër Fevziu, tjetër fash publiku kam gjuetur unë. Unë për shembull nuk kam lejuar debatet në studio që të kalojnë në kakofoni dhe bashkëbiseduesit mos merren vesh me njëri tjetrin. Dikush tjetër ka një stil dhe strategji tjetër për ta bërë mendjellës gjithë programin, dikush tjetër e ndan në 2 pjesë. Pra e gjitha kjo reflektohet pastaj në pëlqyeshmërinë e publikut dhe cilën fash publiku ti ke kapur dhe ajo do të reflektohet edhe këtu. Po e thash, ajo që ka rezultuar edhe pika më e fortë jona e Ora News, cilësia e programeve. Domethënë, mendoj që ajo që
ja ka arritur, është cilësia e programeve dhe... Ishte edhe përqindjen më të lartë tek renditja? Po, ishte tabela 11 kjo, ku pika me forte jona ishte cilësia e programeve dhe mendoj që kjo është një lloj harritje në një treg mediatik ku për dite më tepër po merr rolin e saj media sociale, ku lajmi është i pafiltruar, i pakontrolluar, sharjet pa hesap, neve kemi arritur të kemi një lloj standardi i cili ndoshta nuk është aq masiv sa që kërkon vetë fjala media. Do me thënë, jemi përpjekur të qëndrojmë diçka më sipër të mesmes, jemi përpjekur të gjuajmë më tepër cilësinë e publikut, mesazhin që transmetojmë, sesa të kapim, të banalizojmë në mënyrë që rrjeta jonë të kapi gjithkënd. Kam detyrim publicitar, i kthejmë njërë për pjesën e fundit dhe ndoshta është pjesa më interesante e këtij sondazhi, pasi do të flasim se cili televizion është ndjekur më shumë në zgjedhjet parlamentare të 25 qershorit. Ai keni ndjekur fillimisht dhe më pas është renditja e televizioneve, ku i kanë parë rezultatet e zgjedhjeve të 25 qershorit. Rikthehemi njërë më pas. Jemi rikthyer në pjesën e fundit, do të lexoj më njëherë tabelat e mbetura për të shuar dhe kuriozitetin e shumt që ka përsa i takon ndjekshmërisë që kanë pasur zgjedhjet parlamentare nga të anketuarit, në këtë rast nga 2000 qytetarët e pyetur. Tabela 24 regjia më ndihmo pak, ju i keni ndjekur zgjedhjet e fundit parlamentare, janë pyetur qytetarët dhe janë përgjigjur po. 80% e tyre i kanë ndjekur, vetëm 20% nuk i kanë ndjekur, kanë qenë më indiferent. Tabela 25, në cilin kanal, ndoshta më interesantja e kësaj pjese të mbetur të sondazhit, në cilin kanal i keni ndjekur më shpesh zgjedhjet, në cilin kanal televiziv i keni parë rezultatet e zgjedhjeve. Ora News më shpesh i kanë ndjekur zgjedhjet 33% dhe rezultatet e zgjedhjeve i kanë parë 32% në radio televizionin Ora News. Top Channel 23% më shpesh dhe 21% kanë parë rezultatet e zgjedhjeve. News 24 më shpesh e kanë parë 18% dhe 18% kanë ndjekur aty rezultatet e zgjedhjeve. ABC News më pas, Report, TVSH, Vizion, tjetër kanal janë në nivelet e 2%. Dhe tabela e tretë e fundit, numër me 26, sipas jush sondazhet e publikuara nga Ora News ishin të besueshme, janë shprehur 75% e të pyeturve. Nuk e di, 22% e të pyeturve dhe vetëm 3% i ka konsideruar të jo të besueshme. Zhej, sepse e di që ke një angazhim dhe duhet largohesh nga ne. Kësha një koment, unë mendoj që ky sondazhi që shfaqet tabelën numër 25, që është ajo e renditjes që Ora News ka qenë televizioni më i ndjekur? Po, mendoj që është për i kuptueshmi nga gjithë sondazhet që ka bërë zotë Noto, për arsye sepse është komplementar. Kjo thot 33 i bashkohet me 23, pastaj me 18, 16 dhe bën 100%. Ky është, për këtë e kisha unë fjalën më përpara, që thoya që nuk e kuptoj 75 ky, 72 ai, 83 ai, 80 ai dhe dite një 700% që shqyrtoi. Ky po, është shumë i qartë, del leadershipi i televizionit Ora News, sigurisht Ora News për zgjedhjet ka bërë një super investim që televizionet nuk e kanë bërë, që ka qenë sondazhet pikërisht të Notës, dhe normalisht, sidomos sondazhet në vetvete dhe exit polli që po ditën zgjedhjeve, sigurisht do të qenë është një katastrofë audience, sepse për tre arsye. E para, sepse asnjë nuk bëri exit poll, pra ishte konkurenca bosh nga krau tjetër. Ishte konkurenca bosh nga tjetër, dhe e dyta u bë në kohën e dur, pra do të thënë, se thosh, u kap piku i kuriozitetit dhe i kurreshtjes së publikut për rezultatin elektoral politik që nuk ishte një gjë e vogël, por një gjë shumë e rëndësishme. Dhe e treta, që është paq e rëndësishme, rezultati që dha Noto disa pak minuta përpara se të fillonte KQZ-ja numërimet, u përputh me rezultatin që elektoral. Nuk e di, zoti Noto me siguri ta e vetë përgjigjen, po kjo bëhet fjalë vetëm për një ditë kjo. Jo, prandaj kanë dalë 100%, prandaj të del. Kjo është për një ditë shka. A ku e keni parë rezultatin e zgjedhjeve? Thot në Ora News, Top Channel, prandaj të del 100% në këtë rast. Ka një problem, nuk dua të hyj në debat sa i e kaluam në atë, nuk ka problem. Se duket sikur kanë në gjë me ata i me mua. Problemi është që këtë unë e kuptoj. Unë them që kam një nivel kuptueshmërie diçka mbi mesatare. Kështu do të thënë përfaqësoj shumicën e njerëzve që janë ndjekin.
Dhe kjo është me kuptueshme, sepse është e qartë, kur të mbledhet gjithë të shifrat që janë aty, në fund e 100. Ato që janë 70-80 këtu, duke llogarit që bëjmë zapping këtu, zapping aty, janë shumë të lëvizshme dhe të thush, kjo një orientim në përfitimin e rezultati bindës dhe të qëndrueshëm. Doktor Noto, ke diçka për t'i thënë zhjet për këtë pjesë, për këtë koment, sepse ai duhet largohet? E tha një herë. Ai do të thënë... No, allora, due cose, no, è giusto quello che dice Jay. Është drejta ajo që po thot Jay. Ma në fund. Ovviamente. Finalmente dice. Una cosa giusta, alla fine. Abbiamo analizzato. Sa era dhe ka qenë më e lehtë sepse kemi analizuar vetëm një ditë të vetme, pra i kemi ndarë teleshikuesit, një ditë të veçantë dhe i kemi ndarë sipas televizioneve të ndryshme. Ndërsa në tabelat e mëparshme thamë që kemi analizuar çfarë ka ndodhur në harkun e 4 muajve, pra do ishte pamundur të kishim një tabel të tillë, një slide të tillë. Si ky fundit. Por një gjë dua të them, në kuptimin që in realtà në të vërtetë publiku që ka ndjekur zgjedhjet del Parlamento parlamentare ka qenë shumë besnik ndaj televizioneve. Pra, për te fakte që Ora News ka qenë me ndjekura, qoftë gjatë periudhës zgjedhore, qoftë ditën e zgjedhjeve, dobbiamo dire che sostanzialmente il pubblico che ha seguito il giorno delle elezioni una TV è lo stesso pubblico che ha seguito la stessa TV nell'arco della campagna elettorale. Quindi in questo caso per le elezioni registriamo kemi regjistruar pra një besueshmëri më të madhe, besnikëri më të madhe për televizionet në krahasim me sjelljen mesatare të teleshikuesve shqiptar kur nuk ka periudhë zgjedhjesh. Okej, mirë, faleminderit. Zhej, faleminderit që ishe këtu. Do të shihemi mësoj në emisionet të ardhshme. Për ta vazhduar analizën, Afrin, si do duk kjo përgjigja përse takon zgjedhjeve, ku i kanë ndjekur zgjedhjet parlamentare, ai kanë ndjekur shikueshmëri e lartë, 80% kanë ndjekur zgjedhjet në televizion. Pra është normale që kaq madje edhe 20% që në habitem që nuk arritur do të ndjek rezultatet zgjedhore, sepse edhe njerëzit që ishin pa vendosur, do duhet kishin një mendim se janë pa vendosur dhe duhet informoheshin diku. Por Ora News pati këtë gjë, sepse sondazhi rezultoi që është shumë i saktë. Dhe ishte stacioni vetëm që mori përsipër për bërë sondazhe të tilla, apo themi më rang kohor për një periudhë gjatë. Patë edhe stacione tjera televizive që u munduan të kontaktojnë kompani, por që nuk arritën dot të aprofundojnë për arsye të dilemave që ata patën edhe për arsye të një lloj përqinje, luhatje, po themi nga ajo rezultati trendi përgjithshëm. Për mua ishte pozitive fakti që... Edhe kostove që ka exit polli, sondazhet dhe rreziku që ka marrë presidentin Ndroqi. Partitë që zakonisht bëjnë sondazhe nuk e vrasin menjën për kosto, sepse ata harxojnë shumë më tepër para. Flas për stacione televizive të cilët e nisën dhe lanë përgjysëm. Dhe ne kemi pas në zgjedhjet e kaluara, kemi pas më shumë se 1 stacion, 2 stacione që kanë bërë sondazhe. Fakti që po themi në këtë rast sondazhet rezultuan sakta dhe në zonat specifike, sidomos në bashkitë kryesore ku morën qarqe kryesore. Fakti që të gjitha partitë politike patën mendim kritik për sondazhin. Dhe secila prej tyre praktikisht mori atë çfarë i takonte dhe doli gati e përafër, tregon që u bë një punë shumë e mirë me sondazhin dhe tregon që po themi nga kjo studio nuk u bë politik. Dhe deri diku Ora News arriti të luajë një lloj, po themi, të ruajë një besueshmëri të madhe publike dhe të justifikojë edhe një lloj risku të madh që mori përsipër. Dhe ky ishte lajm pozitiv. Unë kam përshtypjen që gjitha stacionet atë ditë normal që kanë pritur exit poll, ne kemi qenë në studio dhe më shumë na kanë ardhur mesazhe nga kolegë që donin pyesnin sa është rezultati, se sa kanë ardhur ose nga parti politike, sa kanë ardhur nga qytetarët e thjeshtë. Gjë është normale që gjithë kanë pritur dhe gjithë kanë komentuar këtë sondazh. Por edhe kjo lloj tabele për mua ishte normale. Ai çfarë bën përshtypje këtu për shembull është kalimi i stacioneve informative mbi stacionet kombëtare. Nëse keni parasysh, ditën e zgjedhjeve pati stacione që kur priti rezultati zgjedhor, futën telenovela ose kaluan gjëra të tjera, kur shqiptarët ishin me kamerë, po themi me pul, duke pritur praktikisht kush ka fituar rezultatet. Dhe kjo tregon që... Dhe kjo ka reflektuar në rezultat. Është reflektuar dhe tregon që stacionet televizive informative ishin shumë më të mira ditën e zgjedhjeve sa stacionet e tjera kombëtare. Besoj se nuk kam mbetur shumë për të folur mbas zgjedhjeve dhe mbas rezultatit të zgjedhjeve, ku mendoj që hap mbas hapi arritëm të fitonim një besueshmëri të publikut dhe në fund
ishim një pikë reference. Në fakt nuk janë këto zgjedhjet e para që IPR Marketing dhe Ora News kanë bërë këto sondazhe ku kanë dalë pothuajse me saksi matematikore. Unë kam qenë prezent si analist edhe në ato lokale, edhe në ato të para 4 vjetëve dhe gjithmonë bile mbaj mend kur na dhanë rezultati në LSI-s paraprakisht u habitëm të gjithë se si do ishte ky kërcim, por pastaj doli sondazhi dhe exit polli që ishte bërë këtu. Ishte normale që të kishim besueshmërinë, është ajo që tha dhe kolegu Krasniqi, sepse edhe televizionet të tjera u përpoqin, por neve patëm atë që kishim ritmin dhe metodologjinë me të cilën ju ofruam sondazheve. Personalisht disa herë isha mosbesues për rezultatet e notës, por më zhgënjeu, bravo i qoftë. Për mirë, patjetër. Besueshmëria, pastaj nuk e dia, e ka marrë këtë tabelën 26, ku thotë sipas jush sondazhet e publikuara nga Ora News ishin të besueshme, në qoftë se e ka marrë mbas zgjedhjeve, duhet ishin pak a shumë 100% se më të besueshme se aq, nuk ishte ku shkonte. Nuk mendoj se edhe diferenca kur publiku, 1/3 e publikut shqiptar, pra sepse 80% i kanë ndjekur zgjedhjet, kur 1/3 e publikut shqiptar kanë ndjekur zgjedhjet tek neve, tek Ora News, është vetë premjoja e këtij sondazhi dhe e mënyrës së si u zhvillua. Po, Blenç? Ideja është tillë që arsyeja pse Ora mund të ketë qenë shumë e ndjekur, sigurisht lidhet me sondazhet, po mënyra se si u konceptuan sondazhet, faqja që pati 4 sondazhe plus exit poll, në vetveten diktoi dinamikën, që një dinamike jashtme jashtë subjekteve politike e zgjedhjeve. Pra u përcaktua një lloj dinamike javore e para, dhe e dyta ishte një proces që në vetvete i prekte të gjithë subjektet dhe pothuajse të gjithë subjektet nuk e besonin procesin që i prekte. Pra u pozicionuan kundër, mohonin rezultatet, krijonin akuza nga më të ndryshme. Dhe kjo në vetvete ka rritur maksimalisht edhe nivelin e kuriozitetit, interesit edhe absolutisht. Antonio, je i kënaqur me rezultatin 75% të besueshmërisë së sondazhit IPR Marketing? Dhe si e shpjegon që politikanët e mohuan, e shanë, e kritikuan dhe publiku duket se ka qenë në anën tuaj në një majorancë dërmuese më së shumti? Përse takon tabelës 26 regjia. Po, Antonio. Io penso che anche i politici erano dalla nostra parte, nel senso che pubblicamente criticavano i sondaggi, ma a livello privato, diciamo, volevano sapere poi i risultati dei sondaggi. E abbiamo avuto apprezzamenti in Italia da parte dei politici albanesi che pubblicamente criticavano i nostri sondaggi e invece poi parlando con loro colleghi in Italia invece facevano molto apprezzamento al nostro lavoro e già loro ritenevano che i nostri sondaggi erano molto credibili, indipendentemente poi da quello che è stato il risultato dell'exit poll. Per cui, come dire, faceva parte della comunicazione della politica, ma anche i politici prestavano molta attenzione ai sondaggi. Probabilmente, ecco, spero che nei prossimi anni i politici, più che contestare i sondaggi, inizieranno a discutere dei sondaggi, inizieranno a essere presenti con noi in studio per discutere për sondazhet, në mënyrë që të thellojmë më tepër çështjet tematike dhe në mënyrë që të japim një shërbim më të mirë të gjithë qytetarëve shqiptar. Pra unë shpresoj që kjo histori e sondazheve mund të jetë e dobishme, që të ecim përpara në krahasim me ato protestën që u bë sondazheve. Pra herën e ardhshme të thellojmë, të përdorim sondazhin që të jemi më afër me qytetarët tanë. Ky është dhe një element i fuqishëm i sondazheve.
Interesante. Nga kjo që nga të reguat juve të jendet pak më të sinqertët, mos kenë standartet dyfishta. Tjetër gjë thonin kër ishin në Tiranë dhe tjetër gjë pas kanë thënë kolegëve tyre në Itali, që i besojmë sondazhet, po kështu duhet flasim në Tiranë, duhet i kritikojmë. Pret kritika pas sondazhit sotëm për industrinë televizive, për median, për televizionet në Shqipëri? Si mendon që do priten? Probabilmente sì, perché ka të ngjarë që po, sepse kritika bën pjesë në botën e mediave. Pra është e qartë kur bëhen klasifikime, gjithmonë dikush mbetet i kënaqur, dikush i pakënaqur. Ne në Itali për shembull çdo muaj kryejmë një klasifikim të besueshmërisë për ministrat e veçantë. Dhe gjithmonë ka kritika. Çdo vit kryejmë një klasifikim të gjithë kryetarëve të bashkive dhe të kryetarëve të qarqeve, presidentëve të qarqeve dhe shohim pra që ata që janë më poshtë kanë gjithmonë prirjen që të kundërshtojnë klasifikimin. Pra në të gjitha vendet ndodhe njëjta gjë, pra si në Shqipëri dhe në vendet tjera. Edhe kështu do jetë në Shqipëri. Faleminderit Antonio, kemi pyetje për doktor Noto, c'è qualche altra domanda? Faleminderit nga studio, nga Frim Krasniqi, Artur Zhej, Blençeka dhe Dritan Hila. Faleminderit dhe nga unë, doktor Noto, një punë besoj e guximshme, por edhe e dobëzdoshme, e nevojshme për të kuptuar se cili televizion, reflektimin që ka në opinionin publik në shqiptar, të paktën nga mënyra se si është matur në mënyrë profesionale dhe si gjithmonë të paanshme nga ana juaj dhe ma të besueshmëritë lartë që keni. Ndaj ju falenderoj dhe punë të mbarë, do shihemi besoj sërish në takimet të tjera, pse jo dhe në sondazhe edhe më të guximshme se këto. Sì, grazie a tutti e grazie a Ora News che ci ha dato questa possibilità. Dopo anni di sondaggi politici, që bëjmë sondazhe politike, për mua shumë e rëndësishme sot që kam paraqitur një sondazh jo politik, një sondazh mbi konsumin televiziv. Unë mendoj që kjo ndihmon edhe kulturën e shqiptarëve dhe sot mendoj sonte kemi dhënë një shërbim publik, ofruar një shërbim publik qoftë për qytetarët, por edhe për sipërmarrësit, biznesmenët që duan të investojnë në reklamat të ndryshme në televizionet të ndryshme shqiptare. Faleminderit doktor Noto. Pse jo, kemi thyer edhe një tabu televizive me këtë sondazh ditës sotme, ke një shije përfundimtare për ta mbyllur? Nga kjo transmetim, nga kjo sondazh? Vetëm një gjë, po themi, para është të vërtet që bëhet për herë parë dhe me siguri kjo do hap debata dhe me siguri nuk ekziston, se ne kritikojmë gjithmonë politikën, po nuk besoj që në media ekziston kultura e pranimit të rezultateve. Dhe me siguri do ketë kontestime dhe njerëz të cilët a priori do konsiderojnë, po themi, të dhënat jo shumë ashtu. Por për mua ka shumë rëndësi, sidomos disa prej grafikëve që tregonin një lloj trendi kombëtar dhe që tregojnë deri diku kush stacion televiziv ka prirjen për të qenë më i shikueshëm dhe sa kanë shikueshmëri qëndrueshme apo lidhet me programe të caktuara, sidomos ato që lidheshin me orarët. Dhe në këtë lloj këndvështrimi, kushdo që është në biznesin e medias dhe kushdo që dëshiron të merret me media, duhet ta marrë dhe ta shqyrtojë dhe ta analizojë për të parë ku është ai dhe rivalet e tij ose ajo dhe rivalet e tij. Dhe me shpresën që do ketë sondazhe të tilla antarëve për të bërë krahasim dhe me shpresën që do kemi një krahasim siç ndodh në mediat perëndimore. Jo thjesht e vetëm të veçuara siç ishte edhe ky rast, por edhe të krahasuara midis programeve kryesore televizive dhe midis mediave kryesore. Faleminderit Blend, një shije finale. Kjo shërbim publikut. Pazakon. Kam përshtypjen se shërbim publikut për të njohur pjesën tjetër. Pra çdo qytetar shikon se si mendojnë pjesa tjetër e qytetarëve lidhur me mediat. Pra siç bëhet për subjektet politike, ku ne nëpërmjet sondazheve kemi fotografi se çfarë mendon publiku, qytetarët në përgjithësi për subjektet politike dhe si vlerëson ato, e njëjta logjikë është edhe për mediat. Ky është interes të drejt për drejt publikut, pa diskutim pasaj për agjentët mediatik, për kompanitë mediatike, për ndërtuar politika, për përforcuar pikat e forta dhe për përmirësuar ato që ndoshta mendojnë që duhen përmirësuar. Kjo është shumë domosdoshme për përdorimin brendshëm të subjekteve mediatike, ndërsa ndarja me publikun i shërben specifikisht publikut, për të pasur një panoramë përgjithshme se si perceptohet nga publiku, secili nga le të themi televizionet, programe televizive, një fotografi e cila ka munguar deri më tash. Personalisht do flas në atë që më tërheq kraba, kur i thon fjalës për sa i përket
leverdisë gazetareske të sondazheve dhe sidomos në gazetarinë televizive, është një hap të cilin unë e vlerësoj, të paktën njerëzit e profesionit shohin se ku janë, mund të korrigjojnë stekën e tyre dhe natyrisht që kjo i pozicionon shumë më mirë në raport me publikun, por edhe me punëdhënësit e tyre. Shpresoj që t'jetë një praktikë që të vazhdoj, po kaq analitike dhe kapilare sa shka qenë ky sondazh, në mënyrë që në të ardhmen të dimë neve se ku jemi, në mënyrë që t'i përsaktojmë objektiva vete se ku do shkojmë dhe çfarë raporti do mbajmë, siç e thash, pra qoftë me publikun, qoftë me punëdhënësin. Faleminderit që ishit sonte dhe me analizat dhe komentet, argumentet tuaja. Sigurisht është një përballje me pasqyrën, një reflektim se si na sheh publiku, të gjithë industrinë televizive në Shqipëri, ku gjithkush ka vend për ta besuar 100%, për të reflektuar mbi të, apo dhe për të përpjekur për të përmirësuar. Se në fundit çdo gjë që del në ekran është në funksion të publikut. Faleminderit për vëmendjen nga ky emision vërtet i pazakont sonte, kënaqësi që e zhvilluam këtu në Tonight Ilva Tare. Ne do të rikthehemi të nënardhshme deri atëherë, mirupafshim.